gjithë dhe mi mbrëma mirë se vini, ulluni, ulluni. Ish banorët, ish yjet e Big Brother dhe studentët e UET. Dëgjoni, unë nuk jam shumë aktiv në TikTok, por më thanë që kjo është gjëja e momentit. Dhe duke qënë se lufta paralele është o të kapësh Prime-in, o të kapësh TikTok-un, me nduam të kapëm TikTok-un. Nusja, dije që, do me thënë, e filluam ne që ashtu. Do donim shumë që të përjetonim një dasëm, po Sara me Bardhin qanë fen. Ferën. Ata të dyja të brënda u zunu grim. Keni i njësën me meritonin. Ti nuk doje t'ishe pjese valesë? Jo, që vanë, kërceva. A, oke. Pashtë të kishe në i hala shu. Orin e bia jarë për ajdari janë me nësondu. E kemi njësën kështu të martën, sepse donim që të ishte realisht një atmosferë festive, sepse kështu është Big Brother. I Big Brother i është i të gjitha emocioneve së bashku, jo vetëm i debateve të zjarta, jo vetëm i diskutimeve të forta, por është edhe i momenteve të bukura, edhe argëtuese si këto që ndoqëm dhe si ato që keni parë bol gjatë këtyre ditve në shtëpi. Si fillim do doja t'ju thoja që vazhdon të jetë i hapur televotimi bal për bal mes Ledionës dhe Silvit, votoni kë doni të largoni. Shumë e rëndësishme pyetja është kë doni të largoni. Votohet nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe nga thuajse çdo shtet që ka shqiptar, po ashtu në Vodafone App dhe në voto.top.tv. Këto kanë qënë ditë sqarimesh, ndarjesh, teprimesh, por edhe ditë përqafimesh, pavarësisht se ishin në një kuptim të forcuara nga vllai madh. Ne tani do të shkojmë në shtëpi, por unë nuk dua të kem audio në aty, sepse kemi një tjetër nga këto përqafimet e sforcuara në fojnëza. Kemi të zezë. Ledjona, shpejt! Po për qëtë bëjmë dëshirë? Banor! Vahëtë i pak audion. Mirë mbrëma! Sa bukur dukeni, sa bukur! Kështu ju pafshim tër kohës të përqafuar, oqe, oqe! Vicini, vicini! Romeo, kujdes me dorën, jo aq poshtë! Avash e jemi të ndjeshëm! Avash e jemi të ndjeshëm, avash! A, sa bukur! Edhe 5, edhe 4! Mirë mbrëma njëherë, mirë mbrëma! Jeni bërë shumë të bukur si që bëheni nga hera, më pëlqejnë gjithë veshjet që keni sot, elegant, transgresiv, me lule, me ngjyra lamburitse, si e verdha eglës, apo me trëndafila të bardhë si të eriolës, gjitha gjërat e bukura i keni sot, por do të flasim jo vetëm për gjërat e bukura, edhe për gjëra jo aq të bukura. Kështu që ulur një rehatoni dhe më tregoni pak si ka qënë kjo fillim jave për juve. Silvi? Java ka qënë perfekt. Jam sheshuar, kam sheshuar ato problematikat që kam pas me meritonin. Jemi ullur, kemi folë si bura. Dhe besoj edhe kjo është një mesaj që duhet jepet jashtë, jo që do gjithë zgjidhet me shërë. Gjërat edhe mund të zgjidhen mirë. Kemi folë për muzikën. Falenderoj vllajin e madh që më vuri muzikën time si në filma që e kam bërë para 4 vjetës dhe ka qenë një nga këngët e mijat preferuara. Pjesa tjetër, unë kam qenë gjatë gjithë kohës ose në votim, ose në nominim, gjatë kohës që kam qenë këtu, dhe nuk e kam pasur dot mundësin që ta shijoj në maksimum këtë eksperiencë. Okay. Po që jam shumë i lumtur që kam njohur gjithë personazhet këtu. Shumë bukur. Dhe po tani mos thuaj shumë fjalë se televotimi vazhdon i hapur, kështu që nuk e dihet se si do të shkojë, se dukeshin si fjalë jam shumë mirë, jam shumë i lumtur që i kam njohur mbas. Ledjona, ti ke qenë qetë deri diku, aq e qetë sa ç'mund të jetë Ledjona, miq. Ë?
Fundjavë e qetë, kam vendosur të rri qetë, sepse kur jemi në nominim, shpesh dhe jemi hajtë kapim një situatë, por jo. Qetë dhe një ditë para prajmit, jemi mësuar në çikmatë të zhurmën, por edhe e qetë nuk jam, prandaj i thashtë ta tregoj një ledionën e qetë. Kuptoj, me që refera, ke qetësia, jetë miri si është? Jetë miri ka kaluar një javë këshu duke larë enët, banjo, tenxhere, tigan, kam qenë inekzistent për shumë gjëra, jam munduar të sqaroj në të njëjtën kohë shumë raporte, se edhe kjo me Silvi dhe Meritonit isha në mes, kam provuar të ndërtoj ura komunikimi, mirë po tani jam lodhur me këtë pjesë dhe duhet të shqyr njërë që më mbaroj kjo përgjegjësi e lideri, që të pak të në gjithë kohë mere me veten time dhe të futem pak në loj, sepse kur hyn nga jashtë, normalisht, nëse ti futesh në loj, në një loj mënyre, duhet do paragjykoj ajo që unë do bëja dhe u dhash mundësin një nga një gjithë banorve, po dhe vetes time për t'i njohë. Tani unë i njohë ata edhe do... Që nga Bob ndërtusi, do bësh... Yes. Tazmania. Po... Okej, s'kuptova. Mirë, ndërkohë, do doja ta nisja këtë mbrëmje me një debat i cili mendoj deri më tani është debati më i ashpër që kemi patur në këtë sezon. Dhe jam duke folur për dy nga protagonistët e këtij edicioni, Julin dhe Romeon, të cilët me tone të larta dhe një debat i cili zgjati në fakt kanë diskutuar me njëri tjetrin sa i përket asaj që ka ndodhur mes raportit të Romeos dhe Heidit, e cila gjithmonë më shumë trajtohet si një trofe kushta marri, si që ka thënë njëri prej banorve në klipin që do të shikoni tani. Edhe pse vetë Heidi është deri diku e qartë, dhe them deri diku sepse duhet të qartësohet edhe një qikë më shumë, që nuk do që të luaj në kampin e askujt, do të luaj o në një kamp të kryuar nga jo, o krejte vetme. Juftoj të shojmë bashkë klipin dhe diskutojmë. Por Romeo është më mirë me ty, por ty është më mirë pa Romeo. I përdorë si fiction i situata, i përdorë dhe atër ku nuk duhem përdorë. Ti e prejtë më shumë nga i kja lisi se sa nga darja me Edin. Po përdorë të Edin për të mërën mua, gjithmonë e ka përdorë. Ti po atë e më i dobe. Po pra, pra ne e shfrytëzon e do. Po pra, e do këtë lidhje të tjetë. Po da një i dobe. Dje e shfrytëzon situata. Ti dhe kjetra futër i si piranjë. Nuk kemi bëjë lojta, nuk kemi ngatruar ndjenjat me lojën. Mës larguar ai nuk jam larguar unë, nuk ka besim të ku, këto i gjëra. Që të gjëve të gjithë një vetë, nuk dim që ata të stërë. Që të bërë që të bëtë e bëtë më. Në që më të është, në kuper. Je thëmë si fjali, kjo ka qenë histori. Kësu ka ishe. Ma më të dava, unë e bora. Ti e të zonë dhe situatin që shkej që avë. Ti e thëmë, ti e thëmë vetë dhe Romeo nuk bëndo pa të jetë. Gjithë e përdojnë këtë situatë. Nuk të keni letë të kuptojnë ju. Sa gjitha jam për te i lojës. Unë e që desha me thonë, desha mi dalë. Ka asaj, atje se e mytët. Pa e mytët o vladi e keni mytët të njërë. Ka në armën të Julit, janë armën të dopta. Ti e në kontradik me fjallët e toa që ke bërë gjithë kohës. Po si që ma thua, kjo është zonë lidhjen, unë jam i dopët pa atëm, ndërkosh në një jam i dalë. Lindja ime ka qenë dhe vazhdo të jetë që Heidi është një lojtare shumë më plotësuar se sa Romeo. Romeo është shumë i dobët para saj. Përfshirja në çift Romeo e forconte për shkak të Heidi. Kjo është bindje, ka bindje. Ti nuk të hap rat gojë. Po i bësh stëm llogarion sa duhet tjetrën e sa se duhet, por po i bësh stëm llogarion fare. Ti e zgjidh. Ti e posh, po plak i keq. Çfarë kjo ignorancë më thon? Po mos tregom ai ignorancën, plak i keq. Juli ka në paranoja që më futet. Sa me stres më rëve, ti e i stresu më vla, stresim me atë, stresim me mu, stresim me atë. Vetëmi stresi im është si mi nxjerë sa më shpejt gjithë bashkë me ty. S'di të lush, s'ke argumenta, je i stresu, ti e shpërnda shumë, fokusohu qika. Fokusohu. O Romeo, veshaj, kite Juli nga Amandja, din Juli nga Romeo, Juli nga Romeo, din!
Lojtari më i dobët ever. Lojtari më i dobët në historinë e Big Brother-ave. Jam po paranoj. Un paranoj apo ti shifet sa i për mua, vëlla. Zero ja ty jeti, zero. Po sa kohë ti në të shtëpi un dokumentoj dhe do them çfarë të dua unë. Ja totalisht i trasë. I dobët të shoh bat. I dobët se du ta them. Se du të sjap llogaria ty, as ty sjap llogari. Po, po është i dobët dhe ti je më mirë se ai. Dhe ta dish ta kanë gjithë. Romeo ka shumë nevojë që ta mbrojë ajo. Kërcoj si luet Big Brother, i që nuk përmendit juni gjitha ndekëtu. Thuaja, po thuaja. Nuk intereson asishtë që i parafyrë. O, ti po të mbrojnë ajo se ti s'dit mbrojsh. Ti këtu, edja nej, një sekundë, se jam oh nej, oh nej. Nuk më dojnë. Nuk e ka mbrojnë të njerë, kur nuk e ka mbrojnë. Të shfut juni më gjepë, më vë, gjire, më gjire. Shqyqyr që po të mbrojnë sot se jetë grof, jetë cop, cop. Në loj stresi jo të bëjmada jo atje. Gjidhe jo atë për sakatit e neve. Në një orë debat thot 37 milion herët fjallet qofte, ka një fjallor që të lë për të dëshiruar. Fute, do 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 fute, O dha ju një të ndarë, kështë e di shpia. Qa jeni u dy? Së duhet ty! Po duhet fute, pra! Së duhet ty! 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 Unë do fute! Ti e purë frikë ka cak! Ti po dridhës, pa që kur yri a i të ka bërë të dridhës! Së qatë ti kërë! Ka morë zjefë të se mbrojtja jo, shkoj, mbrojtja jo ka morë zjefë. O jesë, jo, mërë duat të fërë. Derdi notë që ta kje kam gjarë, derdi notë, u bërë ty. Ashtë i dobet, ose duat të dhejnë. Po mirë për që e kemi sa 7 miljarë herë. Në të dhejnë dhe e sa të duat të dhejnë. Se duat të dhejnë, se kam qefë. Se, po po blëndë. Marë preci të latë në dorë, i vej pika në bi. U i mund ca pika në bi i. Ke gjeshtë ditë tu me mu dhe vire në thuë mu që të kam po pyjtjën e grande fraterës, a je këtu t'ja si këtu? Të unë erë dhe ti për këtë puna? Po, shumë dalë në logaritmo. Po qa punë e ka unë me grande fraterës, seriosisht e këtë? Nuk merë mund me grande fraterën, me familjarë, me budalli, nuk merë mund me ta. Njëri, unë nuk dyshoj të ti për asë i lojgjoj, asë i lojgjoj, dhe ti e din shumë mirë këtë gjoj. Dhe gjoj e parë që bën ti, hop, kokër, një imbaruar parë. Unë dhe zbrazë, gjdo të ditë, dheri sa ta lotë, dhe dali vetë në shkjetë. Nuk duhet dalë nga publiku, dali vetë vetë. Që do se intimidohë nga aty, shkoj të cilë? Po je qofë të ore, qofë dhe në këmë të të shkojmë, je qofë të, futesh në mesë ore. Unë, kur ndihem keqë, mos ma përdo racion, se jaj ullë. Kur ato zjen, duke një 17 herë, emri jemi. Ka taj blof, së prajme, sot është i lungë nëse po e mbronë, se s'di ta bëj, nuk di ta bëj këtë. Është një loj trofeo, të cilin është duke ju interesuar dhe Julit dhe Romeos. Kusht ke halle, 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 e di pse, nuk kam asja, atje qoses ke halle, atje je shtirur për mardonjën me këtë. Ju jeni të ndarë! Të kuptoj si hy në njëri në një vënd që nuk i takon fare. Nuk i takon, ola, që do t'i këtu, ola, ku je këtu t'i? Punge t'i e plak! Je si gondë në qa situatë, në qa dileme jam u dhe ajo? Ti po tu, zë doja me folë për këtë vajzën, atë fakt ti pe përdor këtë vajzën, dhe po fle. Ti the, s'kam besim, s'kam besim, o plak i keq, o qofte, ti the, s'kam besim. Qofse do, që të qosh për para një lidhje, pa u marë njëri me ty, dilë vla nga shpia. Bur, që bën gjiro liqenit edhe futet me të shiftëve, kjo është juri. Juli, do doja ta nisja me ty, pse e kishe të nevojshme që të vendosje pikat mbi i, si që quajtë ti? Jo, u vendosin pikat mbi i... Të shtyra nga ty? Po, sigurisht, po e para ka një gjë që unë e kam bindi atë dhe e kam thënë gjithmonë që unë këto të dy i shof si lojtar, të veçantë, të ndar nga njëri tjetri. Dhe të parë si tjilë, me qenë se zotëria në fjalë më konsiderojnë si të futur në mes, atërë unë them të lutëm. Atërë unë them që po, vajza është lojtare më forë se sa ky. Dhe këte kam drejt të them. Dhe e kam bërë qartë 1 milion herë. Se ky do të viktimizohet tani, sigur unë futem me stërë. Dhe ke bërë për para se ne të ndajshme ke bërë. E ke bërë dhe për para. E ke bërë dhe për para. Të lutëm, o Romeo, pak të edukat televizive. Lutëm se i edhe... Ja ke ti ke 20 djetë televizion. Po pra ke 20 djetë, hymë mes shifte, 20 djetë televizion. Nuk duhet të gjithë e ndjenjave të tyre, këta u plakshin bashkët e, po kur këta deklarojnë ndarje, kur këta e shojnë vetën si dy lojtarë për balë meje, unë do të shohë si lojtarë. Të justifikon kjo e gjithë, dhe gjitha kjo, për the, po pushoj herë mërë burë, po pushoj mërë burë, se më ka të fjallë, në ke edukat, në ke kulturë, pushoj mërë respekton formatin, që i e brënda këtu, respekton formatin. Hajde, hajde, fonë. Dhe,
Për sa kohë këta deklarohen të ndarë, unë i shoh si lojtar dhe do futem, sigurisht do komentoj çdo gjë që është në shtëpi. Edhe për faktin që e gjithë kjo ngjarje ka nisur me emrin tim. E gjithë kjo ngjarje ka nisur para 20 ditëve me emrin tim aty brenda. Tani, në qoftë se këta të dy kanë vendosur të rrinë bashkë, por në qoftë se këta janë të ndarë, mos më intereson fare. Këta të dy kanë dalë për bashkë. Juli, një nga argumentet që Romeo kishte gjatë këtyre ditëve mbas takimit tonë të së shtunës, ishte nëse unë jam i dobët vetëm, çfarë interesi kam që të ndahem nga Hedia? Nuk do ishte në interes timin që të qëndroja më gjatë. Ky s'ka asnjë interes të ndahet për shkak të lojës. Po ti thuaj që ndarjen ka ardhur si pasojë e Hedit, se në fakt ne nuk e kemi lexuar ashtu në dy takime. Jo, se di fare pse ka ardhur ndarja këtyre, unë nuk e kam komentuar ndarjen e tyre. Po e kemi diskutuar në mbrëmje. Unë kam thënë, që e vetë ajo vajza më ka thënë që është ndarë dhe e ka thënë sy gjithve. E ka thënë dy herë tek mua. Shikoj ku je, shikoj për çfarë po flet. Je në mes të dy njerëzve, merr flak, merr fjalën ti dhe flet për dy njerëz. Nuk më intereson fare ndarja në bashkëqytet. Flet për dy njerëz si kanë ndjenja për njëri tjetrin. Ne kupton sa u lojtar. Janë dy lojtar të veçantë. Dhe për sa i përket lojës, un futem. Ore, s'të duhet ty. A duhen as duhet, kjo nuk më intereson fare. 42 vjeç, artist i madh, s'të duhet ty ora. Respekt për formatin. Nuk mund të krijosh një. Dua të flas me ty, nuk mund të krijosh një situatë tënde. Kjo të duhet, të duhet kjo gjë, atë duhet. Atë duhet, atë duhet, atë duhet. Kam or kam sa dërgoj ty. Po lere mos më frek me këto mua punon këtu. Tani edhe një herë. Show radhës pse se andahen na bashkohen mua më intereson. Për mua janë dy lojtarë të veçantë. Kan ardhur veç e veç dhe sot janë prapë veç e veç. Dhe unë do ta luftoj këtë histori për shkak se janë lojtarë përballë tyre. Kë histori? Kë histori? Historinë e lojtarëve apo historinë e dashurisë? Kë histori? Se ngjesh e lloce. Lloce prap, lloce. Lloce. Unë kam bërë. Çfarë po bëni? Po ti ktheni, po ta ktheni kokën mbrapa. Meqense po hyni kësaj historie sa s'm takon fare, po ta ktheni kokën mbrapa. E kam ndihmuar këtë lidhje. Qytet Romeo Julieta, qyt me çdo gjë, me çdo gjë. Momenti që vajza thot, po më vëlla, jemi të ndarë. Këta dy janë dy lojtarë për ballë. Me çfarë po merresh? Çfarë bën? Bëj se hir. Me çfarë po merresh? Doni që të bëj se hir. Ore, kupton. Jo, more, po do të marrim leje ty. Unë do të them çfarë të dua. Po do të marrim leje ty. Ore, na fal ore Juli. Të gjithë shiko, të gjithë do merrni leje të Juli. Të gjithë ju. Okej. Do merrni leje të Juli, okay. Romeo. Po. Ti do flasësh tash. Është ti nuk do flasësh. Se është situata kaq e shqetësuar nga ana jote kur njëri nga banorët brenda shtëpisë komenton mbi dy lojtarë të cilët gjithashtu i ka konkurent, po, mbi dy njerëz të cilët janë të ngjashëm edhe me çifte të tjera aty brenda dhe Juli nuk ka kursyer asnjë çift tjetër, nuk është se është ndalur për të komentuar meritonin dhe Ilisën, është ndar si urdhë? E ka në tip do të thuash, Juli. Jo, nuk e ka në tip, po të them që pse shqetësohesh ti që një konkurent i barabartë me ty në një gar komenton diçka që ndodh brenda shtëpisë, sepse fjalia që nëse ti e ke një moment Juli qetësoni ato jeta ime, qetësoni. Nëse ti e ke kaq të rëndësishme lidhjen tënde romantike me Hedin, atëherë siç të thot Juli, mund të dalësh nga shtëpia dhe të vazhdoni lidhjen romantike. Okej, shumë mirë. A mund të përgjigjem? Janë disa gjëra Ledion që mendoj se janë për te i lojës tu. Kur bëhet fjalë për ndjenja, kur e shef tjetrin që është i prekur. Kush e vendos çfarë është për te i lojës? Po unë e vendos më mëo pra se. Unë më dini këtu, i vendos këtë ndjenjë. Sa si ndjenjë, ajo zgjua të lefa. Po mendimi im, po nuk jam del dot po folesh. I vendos Romeo ndjenjë. Vendos ku ku është lojës tani është të flasim. Po jo pse s'do e lek të vendosi këtu. Mendimi im tani është se ka zotë të tjerë shtëpia këtu, s'është Romeo. Po Juli është prekur. Dhe kur Juli është prekur, ka qenë unë ai që kam shkuar e kam përçafuar dhe kam shkuar gjëra. Po, s'ke përçafuar ti fare. Kur Juli ka thënë, "Shko bua ndjenë çaj." Dhe kjo se tushme, herë bën, herë bën. Nga një artist që realisht jam rritur me atë dhe kam respekt për atë, por ai nuk njeh norma, nuk njeh respekt. Jo, Romeo. Okej, dakor, Kush e vendos? Ti e vendos kështu, por po të kujtoj, që në dasmën mes Meritonit dhe Ilnisës, ishe ai
ti që the që unë nuk të celebroj dot me mënyrën se si erdhën gjërat. Që do të thotë në një kuptim ndikove në raportin e tyre. Jo, nuk ndikova, jo, absolutisht, sepse nuk është ndikim ky. Ishte ngritja e dorës, i bën vetë ky dhe kur i bën tjetër do të nuk llot si ty unë përgjigjem vetë ose zemra ime që çon. Nuk do të lë, flas mi ty, s'e ka problem, nuk fshi dorë. Nuk do të lë, se s'le njëri. Në momentin e dasmës së meritonit, unë u preka te ngritja e dorës sepse njëri ngrita dorën për bardhin dhe pasaj më pas për meritonin dhe më pas ajo u përdor për mos të ftuar Sarën dhe ne kemi diskutuar bashkë dhe Bardhi nuk do të vinte nëse Sara nuk do të vinte. Dhe unë për këto preka dhe thash nuk mund t'i celebroj. Kjo është historia dhe nuk ka lidhje fare me historinë time, Heidit dhe Julit. Po, kjo është historia. Nuk është, nuk është në të njëjtën, nuk flasim, nuk po flasim për të njëjtën gjë. Okej, okay, nëse e thua ti. Po, nëse unë morun po e them se kush ta thot. Unë e ndjej, unë e mendoj, unë e them, unë jam Romeo. Dhe në momentin që Juli, unë i them Julit, të lutem, më respekto dhe mos e prek këtë gjë. Po më respekto. Të prek lojën. Respekto. Jo, flasim, për lojën nuk të respektoj flasim, fare. Po tani për lojën të respektoj fare. Nuk është lojë. O, për lojën nuk të respektoj fare. Nuk është lojë. Ndjenja të kam dëmuar kur unë me atë jam më i fortë o njerëz. Më i fortë se kishte ti pa dorë. Nuk është më lojë, nuk është lojë. Kjo gjë nuk është lojë. Po është si është lojë nga ty, është nga ty. Unë me atë jam më i fortë, pa atë jam. Si nuk është lojë. Pa atë jam i dobët. Ora një jemi lojë. Pa atë jam i dobët. As lojë kjo. Nëse do ishte lojë do isha me atë. Nëse do ishte lojë do isha Lotze prap. Kontradiktor. E kuptova, Dima, qetësohemi pak dhe e kaloj minutën një moment, Juli, po duhet t'i japim kohën të gjithëve. E shoh Heidin me Nurin e saj të pas ndarjes dhe nuk e di, po më duket sikur po shikoj një skenë të Helenës së Trojës, varianti Big Brother, kur ku diun, dy Paridi dhe Menelaun zien me njëri tjetrin, kush e kush të marrë ty. Tani ajo që unë nuk dim nga ty, është ti, a je me këndvështrimin e Romeos që një lidhje e krijuar brenda shtëpisë nuk duhet të preket? Apo je me këndvështrimin që nëse raporti ndodh aty brenda dhe juve bisedoni, sepse kujtoj këtu që raporti yt me Julin nuk ka qenë një raport siç është i yti me Rozën, po them kot. Ka qenë një raport shumë i afërt. Juve konfidoheshit ke njëri tjetrit, keni pasur vlerësim vice versa për njëri tjetrin, që do thotë në momentin unë me Julin. Po. Nuk po flasim për 20 ditët e fundit, po flasim për 30 ditët e para të formatit. Atëherë, e para punës unë po flas për këtë situatën e fundit që ta qartësojmë. Këto të dy kanë pas probleme me njëri tjetrin dhe unë nuk kam dash asnjëherë me u fut tek situata tyre dy njerëzve. Në momentin që më fusin, aty unë pasaj jap një vlerësim. Nuk të fusin, të futi Romeo, pse ti nuk e mbron Romeo në bisedat që ti bën me Julin, jo, në bisedat që ti bën me banorët e tjerë të shtëpisë. Jo tek situata. Të gjitha situatat kanë qenë të tilla. Dgjoj, nëse ju të dy nuk doni të thoni gjërat ashtu siç janë, i them unë, nuk është problem. Ulurase dhe unë si ju, se nuk arritu ulurase ju të dy. Po mos ulurisi, mos ulurisi. Mos ulurisi, do bëhem egër. Sinqerisht. Të lutem, nxire Nxire bishën brenda te Heidi se nuk i dilet përpara atyre të dyve. Shumë e egër. Atyre të dyve. Sigurisht. Tani unë gjithmonë kam qenë në një situatë absolutisht konfuze për sa i përket marrëdhënies time, sepse unë Mrena nuk po luaj fare në asnjë lloj forme këtu. Edhe jam munduar gjithë të ditë në fakt me rregullu marrëdhënien time me Romeo. Ky ka qenë fokusi im, troç muhabeti. Troç. Tani dhe nga ana tjetër, Juli, që unë kam dashur me u riafru dhe kam dashur me rihap tema të përbashkëta, siç i holla gishtin këtit për punën e komenteve. Edhe Juli edhe një herë e raportoi emrin tim, po me Tromeus, duke më thënë gjithkohës, gjatë gjithkohës u fut te lidhja. O Juli, ty si duhet të shohja? Duhet të shohja si lojtare Heidi apo duhet të shohja si e dashura e Romeos? Po ai e ndar më ç'a lidhje ka? Jo, një moment. Nëse do të ndar më ç'a lidhje ka? Shiko, po të jam të drejtë Jul, do po qetëso. Më dëgjoj një moment. Më dëgjoj një moment. Këtë thuj ti. Lidhur me këtë që sapo the, Juli dhe kushdo tjetër aty brenda, si duhet të shoh ty? Duhet të shoh si lojtare të Big Brother apo si e dashura e Romeos? Absolutisht si lojtare dhe unë. Po atëherë pse duhet të mërzitet Romeo kaq shumë kur Juli
komenton jo lojën tënde. Bosë të pse mërzitesh ti me Julin, kur komentohet loja. E them që Juli ka ndërhyrë dhe na mua paktën, ma ka bë kokën kaq për këtë situatë, duke u fut mes te kjo gjë dhe mos më vit më unë kam te Juli kur vjen më thot unë kam xhan, unë të duan, kam besim te ty, duke i ra kësaj gjë, duke thënë atë, duke e përdor, kupton imazhin tim, ashtu ka dalë, si kur Meira Romeo. Po ashtu ka dalë, se e ke thënë ti, e ndarë më njëri. Po kja arti e ke thënë, e ndarë më njëri. E ke bo, këtë koment e ke bo edhe para ndarjes, edhe ma ke përdora dhe qëtë. Po ma ke përdora dhe qëtë. Qëtë ka me qiftin kjo, më. Kur të një lojtare këshu, një lojtare këshu. Qëtë ka më bërë. Janë marë e djetë asë i Romeo. Unë kam pas konfuzion total me marrëdhënie me Romeo, po është diçka që kam shku dhe e kam qartësu me zor, edhe ne të dy jemi tani me vërtet të ndarë totalisht. Edhe unë jam lojtare. Po e më shqyqy që e pa, sepse duhet të pranojmë këtë gjohë. Edi, kjo sqarimi juaj, se do që ofë ka ardhur në bas këti diskutimi të fort që ndodhi, sepse para ati diskutimi, dhe madje edhe gjatë ati diskutimi, ti në asë një moment nuk reagove si lojtare për të folur mbi Romeon. Dhe kjo gjithashtu ka bërë përshtypje, sepse në fund të ditës, nëse ju të dy, nga e shtuna, madje edhe nga e Marta, keni qenë të ndarë, pavarësisht se mund keni qenë të lënduar, pavarësisht se mund keni patur kohën tuaj për ta procesuar gjën, kur e dini se për çfarë keni hyrë aty brenda dhe e ndanin shapin nga sheqeri, më dukej sikur ti e ndan shapin nga sheqeri në kohën më të fundit fare. Pra të gjithë e bëjnë gjën dhe ti prec, ku di unë, 7 sahat me nda mendjen. Dhe këtë nuk e kuptojmë se e bën. Kam bo gabim, Ledion. Kaq, kam bo gabim sepse nga që kam djenjë për Romeon edhe gabimi është nga dy anë. Nuk arrit dot ta ndaj se kjo ka qenë thjesht kjo edhe tashi janë qartësu gjërat, më vjen keq nëse kam bo konfuzion. Atëre, sot që e ke ndarë mendjen, komentit të Julit që ti je lojtare më e fortë se Romeo, si i përgjigjesh? Nuk e mendoj këtë, nuk e mendoj këtë. Mendon se Romeo është më i fortë se ty? Kurse unë e besoj këtë. Jo, nuk e di, nuk kam informacion, nuk e di. Kurse unë e besoj këtë. Unë mendoj që Romeo shumë i fortë dhe veten time e mendoj të fortë, me thënë drejtë. Edhe një pyetje tjetër përpara se të shkoj te opinionistët. Edi, a ishte një lloj le themi, thirje, mendjeje, komentet anonime që u bën, njëri nga komentet komenton të lojën tënde brënda shpisë vlajt mati, ke thënë aty që unë e disë si mund të interpretohet kjo loj gjëje që unë kam dërtuar edhe këtu dhe duat të dalë nga kjo, është qua pa jo? Po, është e vërtet, dhe më thënë nga që kam pas probleme tek Grande Fratello në me një sit tip mardhënje, po nuk e quja sa shu, edhe është normali që më preka i loj komenti faktikisht, por atë e kam zgjidhë dhe... Oke, do doja që kisha pa komentet e Arbi Dorit, Arbi për njësë me ty, si e komenton... Për hirtë të vërtetës, do më thënë në tre vite, gjithmonë historit në qift, janë komentuar, janë dhënë mendime, madje ka pasur nga ata banorë brënda shpisë që kanë qenë dhe kunder të deklaruar, dhe në fund të ditës, ky ka qenë mendimi i personit në fjalë, por ama, kemi pas raste që lidhjet janë prishur, ashtu siç kemi pas raste që dashuria ka qenë shumë e fortë dhe ka mbijetuar. Për ndonjëherë nuk duhet ta kërkojmë të tjerët, por duhet ta kërkojmë të vetja. Dhe në këtë rast, për mua, Juli është koherent, e ka thënë dhe herë tjera më përpara, që Heidi është lojtare e fortë. Nuk e kuptoj çysh kjo përshtypja. Po ai është, ai është në momentin më të dobët më ai është dhe lojtar brenda shtëpisë. Ah, okej. Janë ca gjëra që shkojnë për te lojës. Është delitar. Siç e kemi diskutuar edhe në studio këtu. Mund të jenë për ty, po si janë për atë. Ai do me fitu Big Brotherin, do me afru një njerëz afër vetes. Kam mendimin tim, po them. Po, sigurt. Ta gjoj mirë atë, sigurt ta. Sigurt ta thoja edhe unë mendimin tim. Po, patjetër, me kënaqësi. Pra, unë mendoj që është krejt normale që brenda shtëpisë Big Brotherit, Juli, të paktën me ato gjëra që ka thonë, është krejt normale, është mendimi i tij. Askush nuk mund ta pengojë një njerëz që të shprehë mendimin e tij në raport me një marrëdhënie brenda shtëpisë. Ktu jemi Big Brother. Siç komentohet brenda, komentohet jashtë. Ka përdorur. Më fal. Është vërtet. E ka komentuar. E ka komentuar Juli. Është vërtet. Gabimi është jo. E ka përdorur. E ka komentuar apo e ka përdorur Juli? Dhe kjo mund të jetë një gjë shumë e ulët.
Po kjo është një gjë që shikon publiku. Po mirë, mos ta komentoj unë fitilin. Ajo që duhet të thënë është që nuk është komentuar, të paktën nga aq sa kemi parë dhe shohim 24 orë në 24 në asnjë moment nga Juli marrëdhënia e Çitit është komentuar. Po, janë parë si fuqia e secilit si lojtar. Po, dhe kjo e ka thënë duhet të shpjegohet. Duhet të ndizuar se ndonjëherë harrohet. E ka thënë dhe herë të tjera bash loja me marrëdhënie. Nuk është komenti, është përdorimi. Dhe herë të tjera. Është përdorimi. Nuk është hera e parë që e thënë. Këtë gjë e ka thënë, ne kam dëgjuar unë paktën 2-3 herë që ka thënë. Që mendoi që Hedi është lojtare më e fortë se Romeo, Romeo është lojtari i dobët. E ka thënë disa herë. Morën vesë, jam i dobët, do të iki, do të doni tiki. Jo, më mos ikë, vesë të dobët. Morën vesë. Nëse Romeo ti ikën, sepse Juli mendon që je lojtari i dobët, atëre je vërtet i dobët. Po jo, po nuk... Po pa tjetër. Po më vjen keq që... E po tani... E po tani... Ju ngeli në gojë. Ju ngeli Romeo në gojë. Këtyre vjen në gjesi në darkë. Pa, po më vjen në... Si dobët, si dobët, dhe unë po them komentin, po flas për përdorimin. Ika shtëpia se i dobët. Po flas për përdorimin. Ika shtëpia se i dobët. Çfarë nuk kuptohet? Mos ta bëj viktimën. Nuk ka të drejtën u dokumentoj. Mos bëj viktimën se e gjithë këtë djalë, mos bëj viktimën kot. Mos bëj viktimën se ti e ke përdorur vetë këtë gjë. Lodhesh duke i rënë Gracianos, si lutesh e Hedi bjerë çik. Meru qik me Gracianos. Okej, unë e shikoj që Juli nuk ka fuqi të flasi vetëm, edhe i duhen njerëzit e tjerë. Pa tjetër e kuptoj. Unë nuk e kam tek komenti çka për Juli, unë e kam tek përdorimi. Çika për kësaj marrëdhënie për të arritur tek mua dhe pik. Dhe pik. Po të dalë ti pa ke vetëm tikë do të shikoj. Nuk e di tepër nëse e mbarove. Jo, se mbarova, më vjen keq që nuk them. Situata është nxjet pasionante, sigurisht. Më vjen keq që nuk them do të gjëra siç i kanë qejf vanorët, po do t'i them ashtu siç i mendoj unë. Patjetër. Komenti im mbi këtë situatë ishte gjithmonë për situatën dhe unë e kam parë që Juli ka trajtuar si dy lojtarë. Pra, mendoj që është krejt e drejta e ti që të komentoj lojën e dy banorëve brenda shtëpisë. Okay. Sepse shumë shpejt mund të vijë një moment që banorët brenda shtëpisë tonë disi shpuna po. Kjo është shumë intime, as ju në studio mos e komentoni, edhe unë po morë orin, po i futim i valë, këtu dhe po ikim se. Tani, mos komentoj këtu, mos komentoj e i. Komendi shumë okej, po jo për dorja, po them prapë, qa nuk kuptoni të këtë gjëja, mo? Ori, e kupton ti këtë gjënë që thotë Romeo? Nuk e për dorë, mo? Ri, Ledion, unë e kam... Ka thënë që është dëlejtare e fort? Unë e kam shprehur dhe më parë që në fakt teksa kam pritur që të shihja lojën e Romeo, strategjina apo mënyrën se si ai do të pozicionojë në lojën e tij përballë gjithë banorëve të tjerë shtëpisë, në fakt Romeo më bindi të paktën mua për të kundërtën. Ai nuk po luan brenda shtëpisë, ai është Romeo, është kështu, është i ndjeshëm, është sensitiv, i merr gjërat personale, preket për gjërat që i thon, preket për situatat që ndodhin dhe në këtë linjë ja kuptoi edhe atë argumentin që përdor her pas here që ti po më prek mua në diçka që më dhëmb apo ti këtë gjën e ke personale me mua sepse ai kështu e konsideron të gjithë qendrimin brenda shtëpisë të Big Brotherit dhe lojën që po bën. Pra ti thua që Juli vëgishti në plag vazhdimisht në një plag që di. Nuk po them që Juli vëgishti në plag. Juli është në rregull me lojën që po bën si të gjithë banorët e tjerë që do merren me çdo gjë që ndodh aty brenda dhe do ta bëjnë çimën trasare që t'i japet. A ke një sugjerim për Romeo në këtë pikë atëherë? Që nëse kjo është linja që ai ka zgjedhur, minimalisht të jetë ai disi më i bindshëm dhe konsistent sepse nuk mund të pretendoj që banorët e tjerë mos t'ia përdorin, sepse ata nëse dallojnë që ai ka një pikë dobët, aty do t'i bien dhe më shumë, kështu që ti mund të duash të jesh i sinqert, po ndërkohë ekspozon dhe dobësitë e tua që deri më tani, me sa un kuptoj, kështu janë lexuar nga banorët e tjerë si dobësi. Dhe për mua absolutisht që Juli ndoshta dhe Romeo, se të dy i vum në pikpyetje edhe herën e parë, po të paktën Juli pa diskutim që bashkë me banorët e tjerë po e godasin Romeon në një formë që mua për shembull nuk më pëlqen, se un jam i gocë me adrenalin dinamike që përgjithsisht me partnerin tim jam ajo që bërtet në tavolinë. Dhe nëse do të thënë dikush do të tentonte të vinë me partnerin tim në pozicion që ti je më i dobët se kjo bërtet më shumë se ty apo ku di unë e thot më fort argumentin e saj, prapë s'më qëndron. Do të thënë Hedi dhe Romeo të dy bashk nuk janë më të fortë si çift se Romeo është më i dobët. Të dy bashk janë më të fortë si çift se i shtojmë vlera njëri tjetrit për mendimin tim. Meqenëse ra fjala te kjo Hedi një pyetje finale për ty. A e mendon ndonjëherë që atë që thot Juli për ty, që ti je lojtare më e fortë se Romeo, në fakt, nuk është e vërtet, se sa është një
makinacioni ti, duke qenë se gjithashtu ti dyshove që pyetjen e Grande Fratellos e kishte bërë Juli, pavarësisht se ai e mohoi, pyetjet janë anonime, as ne nuk e dim, nëse ndonjëri zotohet që i ka bërë ai pyetjet, okay, po ne nuk do ta marrim vesh kurrë se të kujt janë ato komente që u shfaqën në video wall. Jo, faktikisht u pikërisht. Pra, e beson Julin apo jo? Jo, nuk e besoj. Nuk e besoj, unë mendoj. Po e thot për loj thua? Ai absolutisht, po nuk është se e them unë, ma ka pranuar shumë herë sepse unë flas me Julin edhe kur bëj debate dhe. Domethënë nuk e mendoj që ti je më fort se Romeo? Jo, unë them që. Sa të po të pyet. Unë mendoj. A të po të pyet, a mendoj unë vërtet? Unë mendoj që ti mendon vetëm për lojën dhe nuk jen i drejtë për drejtë. Jo, po të pyet, kur them që je më fort se Romeo, beson te apo kundërt? Jo, mendoj që e mendon. Po, e mendoj, e kam bindje, e di. E kam bindje. E bindje që nuk është e imja për shembull, po është e ti, okay. Mirë, është e imja, s'ka rëndësi. Vazhdo. Gjithsesi, këtë mendimin ishte a e beson apo jo? Mendimin e ti, nëse ta bën grov, domethënë, siç i thonë 15 herë, tash i dyshimi që don me radh diku tjetër edhe më vjen. Okay. Sepse nëse unë vime të bëj një bisedë me dy dhe po i largohem asaj gjëje, pse do ma thush 25 herë, kur edhe mua më dhem? Sepse do të qëllojmë mua. Atëherë do të luam, do të bish diku tjetër, do të luam. Edhe shumë dakord, shumë mirë, vazhdo. Një gjë shumë shkurt, se më pëlqeu edhe Heidi tani në arsye tim. Në fakt, nuk e kam dëgjuar Julin që ta mbrojë me kaq shumë bindje të qenurit më i fortë se tjetri në dy çiftet e tjera, për shkak të Bardhi me Sarën apo te Ilnisa Meriton. Kështu që Juli po e përdor për strategji loje që Heidi është më e fortë, që Heidi është më e fortë, po do ti bjerë çik dritares mendoj. Arbër, një pyetje. Pastaj nga pyetje. Po, për Heidin. Po, për Heidin, prap. Po. Okej. Okay. Se un kshu e kam, domethënë. Konferenca stampa Heidi sonte. O Heidi, doja të pyesja në këtë pikë të lojës, cili mendon ti po dua emër? Cili mendon ti se është më i forti brenda lojës? Ti, Romeo apo Juli? Unë. Nuk vënë të rrë. Nuk vënë të rrë. Nuk vënë të rrë. E të mendosh që sa prime u dëshën për të përgjigje 4. Si e bën shpreh për të shija vazhdim. Atëherë ridigjohemi prap pas 4 primers se kush e di ç'do ketë ndryshuar deri atje. Ja të rikthehemi bashk. Isha duke admiruar edhe një herë Tania Nurur si çifte. Okej. Okay. Ndërkohë, doja shumë të falenderoja Vodafone, i cili është një mbështetje shumë e madhe për këtë spektakël, rriti më i vlerësuar dhe më i certifikuar nga shumë institucione ndërkombëtare. Vodafone rriti numër 1 në Shqipëri, kudo dhe gjithmonë me ne. Faleminderit shumë për mbështetjen. Shkojmë në shtëpi. Ja të kemi sërish bashkë, do doja të shikoja edhe një herë si çifte, ja të kështë Ilnisa dhe Sara, Heidi dhe Jetmiri, Lediona dhe Julia, oqe oqe me njëra tjetrën, pastaj kemi Romeon dhe Julin, të cilët janë përqafuar kudo edhe në dush, Riken dhe Vesën, Rozën dhe Franceskën, që janë djerë mirë me njëra tjetërën, apo jo? Edhe ne në dush. Edhe ne në dush. Edhe juve në dush, edhe Eriola me Silvin. Vetëm unë kam që në dush. Nuk ju harroj juve, po si mund të harrojni juve më meriton. Meritoni dhe Egla. Egla, si e? Po që shere, djallë, pëse s'na kështë? Po mirë me që po ti mirje? Po mirë, mirë. Në shqyrë, shqyrë, na vjen mirë. Po të gjëmë këta të rinte që i thonë këtyre 22 vjeçarve plak, edhe po mendojmë, ku shë di që qemi ne të tjere 26. Po hajde se dhe ti me këto komentet e moshës nuk je keq, jo? Nuk jam, me thonë të drejtën të ndimova të bëjë që këllidhje. Andajthem, ti gjithmonë ma... Ma cytë muhabetin. Gjatë realizimit të provës që kishit në fundjavë, sfidës e balokumeve me mielin Ola nga fabrika e mielit Atlas, e cila gjithashtu duhet thënë ju mundësoj që të kishit një budget 150% si asnjëherë më parë,
Dhe kjo është merita juaj dhe merita e tyre, jo merita e Julit. Mes Meritonit dhe Eglës ka patur një konflikt i cili ka shkuar në disa teprime, do thoja. E shohim bashkë. Besoj që mirë jeni ju. Shifni ti unë. A më ti më mbyllë gojën nuk mund të zgjar robot. Po zien për tu gricur me mua. Një sekond. Shpejt. Vazhdo. Kujdes. Nga bana nga ka 4 ditë me radhë që Egla më provokon edhe mundohet më mbom unë kesh. Mbyllë gojën. Mbyllë gojën. Se di, ku di unë, nuk e di qa përndajnë, përndajnë toka. Ka ardhë izolim i kësht, lele. Une e moj izolim, kom përvojnë një izolime, une. Ka ardhë izolim i shumë kësht, qa përvojnë një izolim? Izolim. Oh. Nuk duhet të flasë për këtëm, ka thëmë, por e di që parë është. Më beso se unë kam eksperiencë, po atë di dhe kam pyetur sa ke bo. Dhe ma bëni këshumë, nuk di 6 muaj apo 6 vjetë, po flisnim për një burgosje. Shumë e do. Mos do në këse burgo burë që që tarë. Më kërcënoj që unë s'do fle më, më rrinë të vetëm pas, i thash qëfar do që më rrinë këtu, do uj, du, kur në? Do uj, mos mua fra. Mos mua fra se më intimidon për të. Mund të përkërcënoj mu, meriton 28 vjeqari, do të lëpa gjumë. Do jesh krajsia ime në të shpi. Krajsia ime në të shpi. Qëpare? Shefër, shek. Po zirë meritonin arrim një pikë që nuk argumenton më, ta u shumë atë nivelin e debatit, por nuk më përqenë më as Egla, Tegla, Kapet, faktikisht dhe po jetësën. Dole për i vetës. Aha. Ato që e ki kritikuje, i olen vetë sa e boneve. Prap dhe e bëja, se diskutoj farë. Se ke të konfidencë me më. Pas të se ke konfidencë me më konë bidon i qëpuar, bodalo, konë bërsh, manjak, abuzen. Po s'ki nevoj për insistencë me u këthyju që si dhja mërë. Baboni me pirun është e pasjelshme. Të këshiloj të prasësh psikologë. Kështë e mujtë me që nona ime, ule, mos paca një fëmi si ture. Po më psikiatri ka nevoj. Balon mu. Bol mos, s'do rrim dure me iglene. Ashtu është, e këtë po të vetë më fëndime, e këtë shtrik. Shtrik, shtrik, komplet, e farë, e ftoft, e keqe, i dridhet. Kur ti po debatoje me atun, po shikoja këmën e saj, e lviste dhe me thënë, kishte nervozizëm, nuk për kontrolon të dojtë. Igra, ti idiote! Bropa, ti ke nevoj për mami, ne. Shko ke mami jote një, ja, shko ke mama jote, me dashura. Unë nuk i preferoj as 9 vjetë, as 19 vjetë. Nuk i preferoj më të vejqën, nuk i preferoj më të vejqën. Shë që hetë. E kom të dashur. Hetë. Unë nuk jam kundër dashurisë, por unë nuk besoj një dashuri të lindur për 3 ditë brenda shtëpisë Big Brother, a një grua 38 vjeçare dhe një djalosh 28 vjeçar. Big Brother. Puna e saj e vetme që s'duhet më marrë, s'ka puna jo me mua edhe i nisen. Por të orë një ndjenjë si dashuria, një fjallë si dashuria, për qëllimet e tyre, për lojën, edhe sigurisht që ndihemet e autorizuar të hyjë në këtë tokë. E më bërë të dy si dy laca, o, vë tjeder, vë tjeder, aha, që pa, dhe bre, shenë, bre, nga. Nuk të pëlqenë më të vegjil se vetja? Ja. Të pëlqenë më të më dhenjë se vetja, sa më të më dhenjë? Burra. E ke problem që këta burra të kene edhe ndo një grua në shtëpia, apo nuk e ke problem? Nuk jam. A, nuk je kështë? Nuk jam. Ja, ja, ja. Shumë se, edhe të vrave mi gozë. Shumë se, edhe të vrave mi gozë. Të vrave mi gozë. Mu i shafë e gozë se s'takam, nuk me intereson ti në këtë moment fare. Po jo dua, me intereson mua. Ik, meru me, to i bojnë ta, te. Tani si ka mundësi, Egla, she dhe familjen time, pa dhe moshën e vajzës time, të flasi për moshën time në mërdënje me Meritone. Êshtë 10 vjetë mi vokrës e ty, që po bënë nga? Êshtë 8 vjetë. 10. Vjetë 38, është 28. Mu sa po vjetë bërë 37. E që ka një dhe ka? E dyta. Dukër si
aq keq sa un nuk kam fjalë, se nuk di se si ta rrotulloj gjuhën, se ndoshta them edhe një gjë më tepër dhe nuk dua ndihem keq, siç nesër mund ndihet tekla. Ajo s'ka një jetë vetën më. Sepse fare më nuk ka problemi sa, nuk ka një jetë, nuk ka një jetë. S'ka një jetë. Hajde tash me ordinerin, të jap një përqafim ndoshta. Hajde budallaq, hajde. Do të ndihmoj ky rol që po bën këtu. Egla, është interesante se si marrëdhëniet e tua me bashkëjetuesit në atë shtëpi kanë momente shumë të mira, të ngrohta, ato që mund të konsiderohen normale, dhe pastaj, po prapë të njëjtat marrëdhënie përfundojnë në debate të këtij lloji. Dhe është interesante se si gjërat të cilat të thuhen në momentet e paqes, po themi kështu, gjëra që të thuhen nga meritoni historitë të tij personale, private, siç është rasti i kthen qysh i pëlqejnë. Po, dhe siç ka qenë rasti i Ilisës, ti në momentet e debatit përdor pikërisht ato gjëra për ti. Ato informacione kemi mbi njëri tjetrin. E kuptoj, e kuptoj. Ajo që dua të pyes është strategji e jotja që ti të mundohesh të lidhesh me banorët që më pas ti përdorësh këto informacione? Unë kam munduar të lidhem me banorët, unë kam ndenjur me këmë ka ndjerë shpirti, nuhatja, dëshira, me këmë më ka ecur mua beti në periudat në kohë, periudat kohë të caktuara. Në banorët flasin, unë flas gjithashtu, rasti meritonit, unë nuk njof në një nga jashtë, përveç se shumë pak Romeo, dhe çdo informacion që kam mbi banorët, unë jam marrë nga banorët, le diom, dhe nuk jam duke përdorur, por në momentin që një meriton të vjet nga pas gjithë mbas ditën, dhe të ri bla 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 bla, pa një, ti e fton në debat dhe i thua, nëse ke një argument të real, e ja se jam gati, është një raport që thuk po friksona për meritonit. Meriton me rat, me rat, të flasi e gja pastaj. Flete, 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 ti thua meriton, kemi një psikolog gratis, të lutem përdore, ose të bëj thirje, qofse të bëj thirje në emocionale, të kujtosh që ti ke eksperiencë mbi izolimin, sepse më ka folur shumë për izolimin në fillim. Më ka thënë që unë do jem një vajzë që doja dalë në izolim, sepse kam aktivitete në shtëpi për te i shtëpis, do më thënë mere me ndonjë lule, mere me u flasë të rëndafilave, më thënë ta gjëra që meritoni ka parë. Dhe aji ka ndjerë të hapet me mua duke më thënë që izolimi do përbalohet nga unë shumë kolaj dhe se ka një eksperiencë të tjilë. Nuk është strategjia ime, Ledion, që të marrë informacione, do isha shumë e lumtur të isha kaq... Edhe nëse po, ku do me dojtë? Kaq... Edhe nëse po, ku do me dojtë? Strategjike në lojtë, do me thënë. Se këtë edhe situatën që shpër që këtë një pytje dja bëjtë, edhe nëse po, ku mbojtë izolim, ku po do me dojtë? Ti është në njerë, mua më ka frika nga të situata, të jemi sinqertë. Kjo është arsyja që mundohet me përdorë kënë se izolimin. Unë ja këmë tregu, unë ja këmë tregu një histori tjetën për një familjar të një. Dhe i thejë, dhe nuk më duket si përdora në një situatë dhe kaqë. Kurse përsa i përket Ilnisës, nuk di çfarë situatë e kam përdorur Ilnisës. Situatën e emrin e vajzës... Po të që një ka emrin e vajzës e ka të shkruar dhe më ka thënë të ja najsi, të ja najsi. Po, e kuptoj, e kuptoj, po e ke përdorur në një kontekst, i cili nuk ishte pozitiv, pra gjëra që të janë thënë në një kontekst pozitiv... Ske kuptuar gjë, Ledion, ajo më ka... Të gjithë nuk kuptojnë, vetëm ti kuptojnë. Ti e si ka mundësi? Si ka mundësi? Si mundë? Isha najsi, nuk është kontekst i kesh, Ledion. E kuptoj, e kuptoj. Pra ti thuaj që... Pra ti thuaj që ti nuk bën asgjë, ta bëjnë ty, ta bëjnë ty. Jo e se më thot je lakurishnatë, më falë, dhe ti dhe si janë najsi. Po mirë, Egla, ti nuk bën asgjë që Ilnisa të të thot lakuriq në atë, që meritonit të të vijet nga mbrapa. Po, duhet ta kuptojmë, do me thënë, nga kush nis, a nis prej teje, apo nis... Po janë, Ledion, ka qënë një mbrëmje i bukur, kër u lidhëm me zonjë Ngrida Duma,
dhe pas atij spektakli dolëm, kemi qenë unë, Juli dhe Ilnisa, sepse deri atë mbrëmje me Ilnisën, Ilnisa kur hyja në vazë, më silte në një trëndafil, vinte më puthte, anajsi, më kapte flokët, se i kujtoja vajzën dhe i kam thënë me gjithë shpirt që ky është komplimenti më i bukur që kam marrë në Big Brother. Dhe ja kam thënë këtë gjë. Pas emisionit të zonjës Grida, ne dolëm aty jashtë, isha afër Julit, ishte dhe Ilnisa përballë, dhe erdhi me një fytyrë të tjetërsuar duke i kërkuar llogari pse kishte sharë shtetin, duke u bore ti me thonë shteti kështu, dhe unë jam kthyer duke i thënë: "Po ti kujton se shteti ka nevojë ta mbrojë që edhe jam drejtuar me një lloj tipo gënjen. Me një lloj tipo gënjen. Pra jeni zënë për po ju më lejon, unë atëre siç ju kam thënë, ju kam përsëritur 100 herë, ju lutem për politikën dhe për fen, mos u zini. Po ta bëjmë vetë, Olivion. Nuk do të ndjeshim, prandaj nda nuk. Si se fare ky kontenti Arber para se ta kaloj ke meritoni. Do të thënë, i thua jetë mirit, më kërko. I thua jetë mirit, Egla, më kërko falje tani këtu që dyshove për shëndetin tim mendor, ndërkohë që i thua meritonit, shko se ka psikolog atje dhe i thua nisës piqetësuese. Nuk mund ta bësh këtë gabimin dashur. Psikologu nuk është për shëndetin mendor. Psikolog kam unë që jam aktore, psikolog kam kopshtet, psikolog ka Big Brother, ti mund ta bësh çfarë ke ndjenda, çfarë ke bika, ti gjithmonë ke një justifikim, Egla. Egla, çfarë ja thua? Psikologu nuk është profesion për të shtrënguar vitat. Për çfarë ja thua? Si? Për çfarë ja thua se kur bërtisin nuk ju dëgjojmë në studio, na falni. Po ja them sepse un vetë kam takuar psikologen dhe në qoftë se i shoh në një stres që nuk më bën sens, nuk më bën sens, Arber, i them, shko, sepse kena një psikolog në dispozicion. Dhe unë të kumpo si momin të... Dhe nuk është tendencioza. Meriton, a ka patur një loj, le themi, përndjekje të ndendaj Eglës gjatë atyre momenteve, pra... që edhe ti doje ta provokoje, ti shkoje afër, ta bëje atë të shijonte pak a shumë ilaçin e vet në një sens. Egla është ajo që pas momentit që unë e largova Ilnisën prej situatës që e kam pas, erdhi afër meje, më fal lutna, erdhi afër meje dhe bani ironi, sepse deshi që unë me lanë Ilnisën me vazhdu debatin me ato, kur në momentin e parë Ilnisa ishte shumë e stresuar, ajo ishte momenti ku erdhi bani ironi, po ktheon pas. Egla është ajo që mundohet gjithmonë me mbo si djalë të keq, duke përdorur situata dhe histori cilat unë... Unë të kam qëndruar afër, meriton. Histori cilat ja ku më tregu për familjarët mi, jo për mu, dhe mundohet me mqit mu në pozicion të keq, po edhe nëse ku mojtë izolim qka... Se je në një pozicion shumë të keq. Po, e ke vendos vete në një pozicion shumë të keq. Për familjen time, dhe thotë Rinori është me kokë poshtë... Falë. Është Rinori me kokë poshtë dhe s'është krenar për ty dhe merë konfidencë për familjen time me folë, a është krenar ajo dy. Po, me qënë sëra fjalla, meriton, me qënë sëra fjalla, me qënë sëra fjalla, si e komenton ti, një sekonde, Egla, si e komenton meriton faktin që kur erdi Rinori në shtëpi, nuk shprehu dëshirën për të takuar Ilnisën, dhe si e komenton faktin që Egla nuk beson tek dashuria juaj, por, mbi gjitha thot që Ilnisa po të përdor ty për loj dhe ti në këto momente je i shfrytzuar. Unë vesh mi të regoj edhe të kthena të pyetja, nëse ka mundësi, mi të regu gjana, që shka rjedhë. Po, shiko, gjërat i keni parë, meriton, do me thënë, është më rëndësishme me ju përgjithë sa pyetje, pëse edhe në klipi pa. E Rinorit, unë e marë si normale, sepse Rinori ka dash me kalu kohën, A i kaloj kohën dhe kur u pyeta do me taku njëri, tha jo nuk du, dhe ishte i qartë. Dhe ti ke marrë dy ditë kohë për t'ju afruar prapë. Egla, një moment të marrim përgjigjen, po, meriton. Edhe është përgjigje, me ka dash me më taku mu dhe kur më ka taku mu s'ka dash kërkën tjetër. Pra nuk shikon as një mesaj nga familja, po. Ndërsa e dyta, pyete e për, që po më thot, po kjo e thot me gjithë. Po shfrytëzonaj, për shkak me... Nuk e thot për Romeon dhe Heidin. Me këmë. Nuk e thot për Romeon dhe Heidin. Me kë tjetër më. Një kremastar që të marrë për Romeon. Ma keni abuzu këtë lidhjen. O, ndër e bukur, një mesnatë të shumtuar. Ma keni dashurin e ofendim, më keni prut qomsht, më keni lagë me ujë. Meriton, një pyetje tjetër, a të bëri për shtypje gjithashtu fakti që edhe mamaja Ilnisës nuk të përmëndi në surprizën që kishim të shtunën? Unë e mendoj që si cili familjar, kur të vjen, do në me kalu kohë me dhe
edhe nuk don me kalu kohën jo, me pas energji. Jo, që se me ndonë është të farë. O shumë normale, mës me më taku. Ju jeni një lidhje dashurie. Ju jeni një lidhje dashurie. Ti flet shpesh për traditat e shqiptarit. Një sekond, traditat e shqiptarit nuk janë këto. Traditat e shqiptarit janë me njoftë të dashurin e zemrës, të djalit, apo të vajzës. E cila ofendon dhe lidhje. Është një pari më që flet për traditat e shqiptarit. Ne jena shqiptar. Ne jemi shqiptar. Po që lidhje ke ti, o Egla, me traditën? Po, jemi shqiptar. Ne duam të njohim të dashurin. Meriton, mund ta përfundosh që të kaloj tek Ibiza. Të njohim të dashurin e vajzës. Duam ta njohim. Jemi shqiptar. Ishte Riola që e kritikut për shishën me ujë dhe ishte këtu. Moj, këtu do shesi dhe pantallonat për këtë Big Brother. Ti je duke përdor shpirt nuk e për tashitur. Kështu do të shesi ti. Po na zgjo. Po bëj çaj. Mi pa rrugën tënde deri më tani. Ishte Riola me shpatin Nisa, se e nxe. Ngjaj. Ishte Riola. E cila? Jemi mos mirë. Ka falje për mënyrën si mlogë me shish. Je një mos mirë dhe po përdorish. Ule dhe u ktheve pse po mrin. Po e përdor në një konotacion shumë të keq dhe je një djalë shumë i keq. Je një voglush shumë i keq. Je një voglush shumë i keq. Duhet të rish urt. Urt. Ke përdor teta e gladhjen time. Urt. Unë nuk jam teta. Të zvitur. Unë nuk jam teta jote. Teta e tua asaj aty. Asaj. Ajo është teta jote. Është me kohë shumë të teta jote, është ajo. Kan kriju familje. Bla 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 bla. Okej, okej. Që të mos bëhet o Egla, Egla. Është një makinë e prishur dhe nuk e kuptoi kur flet. E marr vesh. Po, edhe ti thuash dikujt bla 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 në fytyrë nuk është fort të kërcë. Sigurisht, bla bla bla, sepse bla bla bla. Nuk ka asgjë logjike në atë që thotë. Jo, mos më prek. A bën me mirë pra, edhe tani me pas dy standarde që kush janë dy standarde? Po dy standarde pra, ai flet, ti dëgjoje. Kur ti flet, ai të dëgjon. Flet kot. Po nëse se kupton, nuk është çështja ta kuptosh ti o Igla, është ideja ta kuptojmë ne. Ti me dash mos e kupton kurrë. Unë nuk e di. Mos e kupton. Pse ofendon marrëdhënien time dhe abuzon në marrëdhënien time për moshën të cilën e kemi unë edhe Ilnisa. Rritë familjarët, rritë familjarët. Mirë, dakord, atëre, doja të dëgjoja pak Ilnisën. Ilnisa. O, Ledion, shikoj, që son nuk kanë... Pse mendon që, do me thënë, mendon se e beson vërtet, apo thjesht do të hedhi, si me thënë, për strategji, hi në marrëdhënien e ju të dyve. Shiko, po, është e vetëm janë mënyrë që Egla të mbjetoj në këtë shpi, është vetëm kjo dhe ne kemi parë në qindra situata. Duke folur keq për ju të dy? Jo, vetëm për ne të dy, ajo flet keq në çdo ditë dhe në çdo orë të ditës për secilin që bie pre e kësaj mënyrës dashakeqe të qasurit saj. Tani, një qep si rrodhë pardjemi. Tani, kush mënyra e dashakeqe? Ka vjuar, diku te 2 javë, del si në filmin Wester, nga para se të duan ne flem bashk, absolutisht që ne edhe përqafojmë dhe puthemi përpara se të flem dhe ka filluar që këtu dhe nuk u treguaj sinqert dhe futi dhe shtetin mes dhe sa ju dhe një situatë që do të quajmë çunin të flitë për politikë krijon si do më lejosh të flas? Po të lejoj. Po pse më ndërhyn? Sepse po thu vetëm gënjeshtra. Po thu vetëm gënjeshtra. Po ne e dimë të gjithë se si ti funksionon. Je një gënjeshtare. Ti dhe shtat personalitetit që nuk pak kështu gjatë ditëve të javës. Egla, nuk i ke. Se qesh edhe flet me kështu tani të qëndrojmë pak te kjo situatë që pam. Sepse vizatim Eglës nuk kam dërmend ti bëj as sot as kur dal nga këtej, sepse nuk më duhet. Kan filluar shantazhojnë Ledion, shantazhojnë për të jashtë. Kjo që zonja, Ledion nuk ka. Ai ka diçka. Egla, të lutem, Egla meriton, të lutem, ta dëgjojmë, a mund të dëgjojmë Ilnisën, ju dëgjoj Ilnisa të dyve pa folur asnjë fjalë. Kini durim ta dëgjoni. Po nuk ka rëndësi nëse i thot gënjeshtra, ti thot për publiku, nuk i thot për ju. Ju mbasi të mbarojmë ne, thuajini që na the gënjeshtra, po Ilnisa. Situatën me Anajsin e përfolje. Isha në living pasi bëm ballokumet dhe po shikoja një dramë të vërtet, gjysmat sajesa dhe gjysmat të role të ndërtuara që nga dita parë deri më tani, të tëra si një mozaik të përmbledhura në atë çast, dhe çudia më e madhe ishte kur më trajtoi mua si një mami dhe i thoshte ik ti te mami. Si fillim un jam 37 i bëra datën. Duke 38, më fal. Dakord. Ty të lejohet gjithçka. Për ti nuk ke. Po çdo më thon o Ilnisa të trajtoi si mami, se ti mami. Dhe i thot, jo, dhe i thot meritoni të shko tek mami jot duke më trajtuar dhe duke e baltosur këtë ndjenjën që un kam me meritoni në një
gati kështu si barbar. Nuk besoj në Tomi, nuk besoj. Do ta dish pse nuk besoj. Si barbar. Sepse dashuria nuk është vetëm ke putje, dashuria është i rish afër njeriu të zemrës. Kur ka hequr ripin e pantallonave dhe është jemi të lirë, jemi të lirë. Shoqë fare, zgjedhim se si nuk doje t'ia di fare. Kur dashuria secili të çdo situatë për dorë. Kur dashuria mi, ma thoj. Ti morë rënë çdo situatë për dorë, more. Inisa, ti a mendon që Egla është një lojtare që do të provokoj gjatë gjithë kohës? Ekstremisht e dobët dhe ullët. Unë lojtare si Egla nuk i preferoj, sepse ka diçka kur ti, ashtu si që edhe në të tjerë, kemi zgjedhur lojën tonë, apo ato që i quan strategji, të flasësh për të vetmen gjithë bukur që është dashuria. Në rastin konkret, unë e pranoj që është e tjilë, dhe ne kemi vënë re të gjithë. Por, pse e shqetëson Eglën kaj shumë kjo puna e moshës? Pse e shqetëson Eglën kaj shumë një formë e bukur e një mardhënje e cilën ajo nuk e ka? Pse e shqetëson kaj shumë Eglën? Pse shqetësohesh ti, Eglën? Dashuri, po besoj, ke marrë, ke dhënë dashurinë në jetën tënde. Ti po e përdor. Po ti ja ju që thua gjatë gjithë ditës. Po për mua, unë s'kam krijuar mardhënje këtu. Je ti në lojë. Unë s'kam krijuar mardhënje këtu. Je ti ajo. Ti po e përdor këtë. Po ti di ç'është një marrëdhënie o Egla që ke kaq vrerë dhe helm. Dhe kam të Inisa, që nuk ke një shpirt të lirë. Inisa, apo e përdor ti meriton? Inisa. Po thot e thua këtë. Po. Inisa, apo e përdor ti meritonin? Po jo, le dion ç'a thua. Okej. Okay. Doja pa komentet e opinionistëve. Jo meritonin po askon nuk të familje. Duhet ta pyes sidoqoftë, është një mund të them që morre. Po, ma bëj pyetjen. Jo, po të dëgjoj. Sa mendova se kishte një pyetje. Jo, jo. Mund të them që Egla sado që është një lojtare aty brenda për mua që çdo ditë krijon episode dhe ngjarje dhe un pak të kuriozohem cila do jetë retorika e radhës. E vërteta është që shkel me të dyja këmbët tek via e kuqe dhe limiti i masës së çdo debati edhe do thoja që ka raste që madje edhe e kalon nga ndonjëherë dhe kjo e bën Eglën që asnjëherë të mos mundemi të jemi gjithmonë me Eglën në debat. Ka gjithmonë një ndjenjë jo të mirë që ta lë si shije Eglën në debat dhe mendoj që ky është një reflektim që ajo duhet ta bëj vetë dhe sigurisht që jam i sigurt që do ta bëj. Ndërsa ka një mos koherencë shumë të paparë kur thot që unë nuk besoj të dashuria juaj dhe i drejtohet Ilnisës dhe meritonit dhe ndërko argumentin e cilën një sulmon është mosha e diferenca moshës që ata kanë. Nësa ajo beson të dashuria për mënyrën se si ata e kanë mbrojtur apo jo njëri tjetrën si shta pak më parë është një gjë. Por, të sulmosh dashurin e tyre, sepse ata kanë diferencë moshe, mendoj që kjo është jashtë zakonisht të gabuar edhe abuzit. Pjegoj. A mund të replikoj? Po, po. Atër, nga goja ime ka dal, uroj ti e dashuri, por nuk besoj tek dashuria e tyre, unë jam njëri me kocka dhe me nerva, e kam thënë i natë e sipër, sigurisht që për mua është mendimi im e ri për sërisë, po kjo është e vetë një dyrë që ti të të ndjetë zëri në të shpi, që, po të kishtë e linë, një sekondorit, duat të mësoj mendimin tim dhe rinë të fundë. Duat të të vetëmi që për referohësha që farë të të pak të në prajmë, fjalët që nxorën nga goja tani. Kuptoj. Eksaktësisht. Kuptoj. Po thoja, në kontekstin ku jemi, një dashuri që lind ditën e tretë të Big Brotherit, beb. Një dashuri e cila Ilnisa braktiset në momentet më të vështira të meritonit. Çfarë analize ti që është? Një dashuri nuk i ka qëndruar afër në momentet e tij më të vështira, madje nuk i ka interesuar minimalisht. Po si ka mundësi që në çdo kohë Egla, Egla, të lutem mos ma jepte. Jo, të lutem se kjo është abuzosh dy herë. Mos ma jep të sqari mua në këtë moment, sepse ti kundështove vetën tënde, ti ke të drejtën e Zotit, si gjithë kush, të mos besosh të dashuri atyre të dyve, sa të duash ti. Po ti thuash dhe ta sulmosh Ilnisën, që është një grua, se ka diferencë moshës dhe është dashuruar në një djalë, që është me i vogël sa jo, për një grua, për një grua, nga hall apo jo, ky është një argument i dobët, dhe që mua kur e dëgjoj nga ty, më dhëmbin veshët. Shumë. E kanë bërë nga halli, Ori. E kanë bërë nga halli. Okej, më e dejtë të pak të pranoje. Qënë dashuri o zoti madhë, dani dashuria nuk je mosh, dhe nuk je mosh në asnjë rast e gla. Dashuria nuk me një mosh dhe kur femra është me vogël. Dashuria nuk duhet përdorur për kontekstet saktuara, Ori. Po mirë pra,
Atë do ta tregoj ku a deri në fund, të thash mos e beso. Do ti qof dashuri, unë të ja kam thënë vetë ti ka gabuar, shishet të bëj shumë. Do ti unë qof kam gabim dhe unë të kërkoj falje. Një pyetje, Igla, një pyetje, pse tu duk dashuri? Po dakord, dakord. Po konteksti, konteksti vlen njësoj edhe për Romeon dhe Heidin. Konteksti vlen njësoj edhe për Sarën dhe Bardin. Pse e tyrja ishte dashuri dhe e Ilnisës dhe Meritonit nuk është sipas teje? Sepse gjërat me Romeon dhe Heidin lindën më natyrshëm. Heidi para se të binte në krahët e Romeos pati një dy situata me Fationin, e studiuan, e pan njëri tjetrin në largësi, besoi tek ato, tek ajo që nuk mund duka zgjaj normale. Fakti që kjo situata me Fationin, flirtoi me Fationin, pastaj shkoi te Romeo, më përdor fjalën. Dhe po dhe zgjodhi midis pastaj. Po e kupton çfarë marrë? Më përdor fjalën. Okej. Marina, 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 Marina. Marina, Marina, derisa, derisa, po, dashur i saj në Big Brother, unë dhe nga mënyra si është sjell me Meritonin gjithë këto kohë, në këto dy muaj, unë mendoj që Ilnisa po e përdor Meritonin, Meritonit i vjen komode kjo gjë, sepse e di që është okay për qëndrimin e tij këtu, Meritoni ti. Wow. Okej, doja të dëgjoja pak Arbrin. Atëherë, unë mendoj kështu. Ka pasur disa komente të Eglës që mua më kanë pëlqyer, kanë qenë të lezetshme. Por mendoj që çdo gjë ka një mas. Egla luan me fundin e masës. Sigurisht siç e shikoj unë, ndoshta për atë është krejt në rregull. Ka shumë situata që ose fjalë që përdor që mundohet ti ikje apo ti kthej në favorin e saj. Për mendimin tim, Egla këtë e kaloi. Çfarë do të thonë e kaloi? E ka strategjitë sajën që mundohet të kapet mbas situatave, ose ti egzagjeroj situatat. Si që ishte ajo me dorën, që të mos kishte replay, unë do kisha menduar që Egla do ishte dhënuar rënd. Ajo e dorës e Jetliri. Me kë? Dorës e Jetliri. Dorës e Jetmiri, që unë mos e kisha parë 5 herë. Ashtu ndjeva, një mashkull nuk para për dorën ndo njerë po së të pregu fare. Dhe ashtu ndjeva. Sigurisht që nuk jam as dakord me pjesën që... Po mi më Egla, unë së ndërpreva të. Unë së të ndërpreva. Po të argumentoj bek, më talë. Kur të mbaroj, unë mbaroj dhe ti pasaj. Mendoj që e ka strategjit vetëm. Pasaj, mendoj që e ka rritë qëllimin, se Egla kështu me këto situata që disa prityre ka qenë të eksagjeruara, po e ka primin. Jo vetëm aq, po i ka kaluar më shumë nominime se shumica prej atyre aty. Eksakt, dhe sigurisht që nuk bi dakord me shumë fjalë të Eglës, që për mua unë i quaj ofendime, dhe sa herë duhet ingresi situata, Egla i normalizon. Do më thënë, kër shikoj Eglën në përklipet të ndryshme, është tjetër njëri, dhe kër shikoj në prime, është tjetër njëri, është njëri shumë qetë. I kam bërë me listë po deshe, ti them. Ti nuk normalizohesh do të Arber po deshe. I kam bërë me listë. I kam bërë me listë, Egla. Unë mendoj që askush nuk të normalizon do të një gjë që ti nuk do të që të normalizohet. Unë kam refuzuar, po unë duat bërtasë, ti pasaj fillon bërtet dhe unë nuk flasë më, se të rëmbëm. Po ngretonet. Kërkoj ndjes. Për gjitha trembjet që të kam bërë. Sigur Prime është përgjigje. Do jem më përgjigjesh. Do doja vërtet shumë që në këto çaste të kisha vëmendjen tuaj sepse është momenti i fundit që njëri mes Ledionës dhe Silvit do të jetë në atë shtëpi. Ju lutem të qëndroni tek video walli dhe presim zarfin. Faleminderit Eva. Publiku ka vendosur që në këtë televotim kok më kok pyetjes kush doni të largohet më një herë nga shtëpia. Shumica janë përgjigjur kështu. Panori që lë sonte shtëpinë e Big Brother mes Silvit dhe Ledionës është Silvi. Silvi më vjen keq. Mos harro të marrësh biletën që e fitove nga Meritoni të shtunën. Lediona Urime. Faleminderit Ledion.
Silvi e more biletën. Po. Okej. Të pres në studio. Të sjell me lule. Të pres në studio. Që bëhemi gati të mirëpresim në studio Silvi. Gati? O do ulesh këtu, o do kthesh prap andej nga erdhe. Jo pak në pritje dhe... Vetëm vajtje. Atere, kam një mesaj të rëndësishëm për ju. Jeni ende në fuqi me lojën e çifteve të përqafimit të detyruar, përveç Eriolës që kanë ngelur vetëm. Në këto çaste, unë do të hap një televotim për liderin, që është i lidur ngushtësisht me këtë lojë. Çdo të thot, publiku do të votojë për njërin prej jush për liderin e ri të shtëpisë. Me zgjedhjen e publikut, duke qenë se jeni në kontekstin e lojës, lideri i përzgjedhur me votat e publikut do të tërheqë mbas vetes edhe shoqëruesin e tij në lojën e çifteve të përqafimit. Pra, në rastin e po themi Rozës do jetë Francesca, në rastin e jetë Miri do jetë Heidi, e kështu me radhë. Në varësi të kush, do të votoj publiku si lider të javës. Okej? Okay? Jeni të qartë për këtë? Dhe, në përfundim, për herë të parë në këtë sezon, shtëpia nuk do të ketë një lider, por do të kenë dy lidera. Pra do të bashkë qeverisni. Është pak a shumë se situata aktuale e Partisë Demokratike. Pra ka dy lidera, nuk merret vesh shaka. Falem për informacionin. E vaj informacionin, e vaj. Jeni gati? Duhet ju them gjithashtu që në rastin e Eriolës, Eriola do jetë tek pull lider, sepse s'ka shoqërues. Eriola, vdes, vdes ti. Nice. Nice. A drejtohu pak tashi, se do hap televotimin. Në këto çaste, hapim zyrtarisht televotimin. Tani yje, nuk e di, Silvi erdhi tani nga shtëpia dhe mbante një herë shumë të mirë. Me çfarë ishte lyer ti Silvi? Çfarë quhet ai parfumi? Më kanë sjell një parfum dhurat nga jashtë. Falenderoj ata që më dërgonin, por i kishin hequr etiketën. Bajson dhe parfum ta ka sjell, po si quhet ajo? E kanë hequr etiketën. A kanë hequr? Më kanë pyetur të gjithë brenda në shtëpi. Se quhet informacion nga jashtë, ë? Jo. Marka e parfumit mund të quhet informacion nga jashtë, nuk i dihet. Varet nga emri, po. Për shembull, le të jetë po The Refused Amour, ose mund të jetë një emër parfumi yjet e thellësive të qellit, të kaltër, të pemës që bie dhe kush e di çfarë quhet, e kupton? Atëre, yje të gjithë me mua në dhomën e surprizave. Sepse është momenti. Jo se ju nuk mbani erë të mirë, por është momenti të mbani erë edhe më të mirë. Shumë prej juve ju kanë mbaruar parfumet sepse lyhen një orë minutë dhe në këto çaste Maison de Parfum ka nga një dhuratë për secilin prej jush. Po. Ta gëzoni mëngjes drek dark. Po. Më ka sjell atë që dua. Këmi Eriola, si quhet ky joti? Faleminderit. Maison de Parfum. Atë që dua, pardon. Faleminderit. Okej. Faleminderit juve. Atë e kam pasur në shqipe. Që ke marrë ti? Nice. Që ke marrë ti? Montanë! Nga mua montanë! Unë e kam montanë, në fakt. Edhe Roza montanë? Ja, ti të ndyshe. Sa nice! Juliette.
Wow, sa aromë fort. Spirit of Kings. Spirit of Kings. I love it. Spirit of Kings, e prandaj duhet ta kishin hequr etiketën o Roza, se është informacion nga jashtë. Legion. Spirit of Kings. Është shumë suki suki zemra. Suki suki zemra, po. Legion, dy gjëra. Juliet Hezegan. Si çfarë është kjo? M'fal edhe një herë. Juliet Hezegan. Juliet Hezegan. Mu dëgjua si kështu zhytemes del ma, po jo si shtë. Si të duar gjithoj, e bukur t'i ngëllon. E para, edhe ti ta kemi vëngullë naturale me Dion, për ditën e verës, po bëjmë gati. E të kemi dhe një herë bashkë, dhe dhe të bëjmë gati tani për një surpriz shumë të bukur për Eriolën. Eriola është një nga banoret brënda shpisë të vllajt madhë, dhe cila doli nga shtëpia u kthye me biletën e fatit, luajti letra të rrezikshme aty brenda, u gjykua për veprimet e saj, dhe shansin e dytë deri më tani po e përdor në mënyrë të kujdesshme. Shohim se si do ta presi ajo këtë moment dhe e gjejmë në dhomën e rrëfimit. Lidhemi me të. Eriola, Ledion. Si je? Mirë. Je pak në ankth. E apo kjo, jo? Dhoma, po aq sa e bukur e kuqe, edhe pak ankth të jep. Shkon ti shpesht ajo dhoma? Shkoj. Shkon vet apo vetëm kur të thrasim? Shumë rrallë shkoj vet. Po duhet vi më shpesh ndoshta. Ti në jetën tënde jashta, je person që i ndan hallet e tua, që i flet gjërat, apo je pak e mbyllur edhe mundohesh që t'i zgjidhësh vet? Me thënë drejtën, Ledion, mundohem dhe shoqërinë ta kem qark shumë të ngushtë, me shumë miq, se jam njerë social, po gjërat e mia të vërteta, maksimumi i din motra dhe shoqja e ngushtë, nuk dua ti flas gjëra që më lëndojnë, se me vitet kam kuptuar që nuk është mirë ta din dopsin të ndë, ti din gjërat se mund të përbuzin, mund t'i përdorin, mund t'i keq kuptojnë. Ndaj kam zgjedhur të t'i mbaj të mbyllur, ose t'i ndaj me njerëzit më të ngushtë. Ti je vajzë shumë solare, je shumë artikuluar, je shumë dimshur, shpesherë me shumë prej atyre që jetojnë brënda atyre mureve, mundohesh që të kuptosh më shumë nga situatët e tyre, edhe pa ndonjë, do thoja unë, leverdi për rrugtimin tënd aty brënda. Po, është të vërtet, fundja të jemi njerëzor vjen nga familja dhe këtë gjë ma kanë mësuar. Familja jote, e cila si do qoftë, ka kaluar momente shumë të vështira. Po. Në një ditë të bukur, e cila do duhet të ishte e bukur, dita e verës 14 marsi, që vjen dy ditë nga sot, baba jytë do të kishte ditë lindjen. Po, Ledion. Por, kur ti ishe vetëm 14 vjeç, ai u nda nga jeta. Diçka që ty të ka prekur shumë, sepse marrëdhënia jote me të ka qenë si në përgjithësi marrëdhënia e një djali me tatin, apo jo? Po, është e vërtet, ai më ka dhuruar një jetë të dytë. Po, unë e di që është me mua, edhe sa herë kam nevoj për të, shoh nga qielli dhe e di që është aty. Për çfarë të ka marrë malli më shumë prej ti? Sepse sido qoftë, ke qenë në një mosh që ke pas kujtime, e ke jetuar. Pra nuk e qenë shumë e vogël edhe shumë gjëra koha i fshim. E para i them faleminderit Zotit se ka njerëz që nuk kanë arritur t'i thirrin baba dikujt. Të paktën unë deri në adoleshencë e kam patur këtë mundësi. Po më ka marrë valli kur më thriste Lolita e babit, më mbronte, më jepte siguri edhe
gjë që ma jep dhe familja ime, po s'ka si baba Ledion. Nuk ka, e vërtet është. Për një vajz. Sidomos është siguria mashkullore paraqitet vetëm në figurën e atij. Unë do doja të shihnim bashk klipin që të takon dhe flasim sërish. E cila nuk e dinte që jeta e saj do ishte me kaq të razira. Në moshën 3-4 vjeçare, më doq gjithë trupi. Shpresa për jetën kisha shumë pak. 97% unë mund t'isha sot e vdekur. Vetëmi gjak që mund të më shpëtonte si ishte gjaku i babit, cili përveç se një prind, është dhe engjëlli im sot. Në moshën 14 vjeçare, jeta ime bëhet me dallg, me trazira dhe unë mbas njeriu i cili më dhuroi një jetë të dy. Dhe ishte forca ime më e madhe. Babai im ndron jetë. Dhe unë nuk e prisja që një vajzë kaq e vogël do kthehej kaq shpejt në një grua. Akoma pa u formuar fëmia tek unë, u formua një grua. Për mamin ishte shumë e vështirë, të ishte nën dhe babë. Për një familje me 4 vajza. Jeta e saj ka qenë gjithë kohës me të zeza. Në një dekadë humbi vllajin, humbi motrën, humbi nënën. Dhe humbi dhe figurën kryesore të jetës së saj, bashkëshortit. Mund të them që fëmijëria ime ka qenë dedikuar me babin, aq sa mërzitem që kam kaluar më pak kohë me nënën time. Mua më vjen shumë keq dhe duhet t'i kërkoj falje mamit për këtë që do të gjoj. Down another one bites the dust. Oh, why can I not conquer love? Amaneti i fundi që babi dha para se të ndronë dhe jetë ka qenë që atë gocë mos ma prek një me dorë. Do një herë jetë është aq e vështirë dhe aq e të razuar sa nuk e prisja që kjo amanet mund të thehej edhe nga dikush tjetë. Kam qenë lidhur, ka qenë një dashurie pa mundur reciproke, po aqë toksike, sa që thyhu shumë gjëra në jetën time, thyhu një vajzë cila kishte tentuar të ishte e rritur që pas atyre që kalojnë jetë, po kam përjetuar dhunë psikologjike, dhunë verbale, edhe dhunë fizike. Ajo datë e 7 marsit këtu ka qenë shumë e vështirë për mua, sepse po përjetoja një pjesë shumë të vështirë të jetës time, gjithë ato shenja që unë po vizatoja në fytyrën time. Ishin shenja që kanë ngelur në tru. Të dhe prime vinin si pasoj gjelozie, si pasoj e punës time në televizion. Dhe ajo që më vjen
të plas me veten time është pse ja kalova në akt, kalova në depresion. Çdo gjë më duke e shëmtuar, vetja më duke e shëmtuar dhe duhet të dilja dhe të busqeshja para kamerave. Sepse ka shumë femra që duken bukur, po brenda janë të shkatëruara. Kam dashur t'i bëj vetes time keq, po dilte fytyra e familjes time para, po dilte fytyra e babit, po dilte fytyra e mamit. Ajo që duhet të them familjes time është që unë kam superu. Prandaj e mbylla këtë fazë, dua të rikthehem edhe një herë në rolën si vajzë. Është akoma gjallë ai fëmia që do ndihet i lumtur. Unë dua t'i them po ashtu dhe mamit. Ja kam kërkuar një herë dhe nuk e di ai ka hequr të zezat. Prej 13 vitesh që kur babi i ku vinte keq në çdo dasëm, mami im ishte me të zeza. Unë nuk dua që asnjë t'i ruaj këto adete për një periudhë kaq të gjatë. Ta heqin zinë, si në shpirt, si në zemër, dhe ta kthejnë vetëm në momente force. Duhet t'i them mami që je forca ime më e madhe, që vetëm ty të kam dhe që çado që të dëgjosh nga kjo pjesë e historisë time që ti se dije. Nuk do ndodhi kur më një jetën time dhe nuk do e thyej kur më vajzen dhe gruan të cilën ti ke lindur. Faleminderit dhe më falë sa jo me ndonë se unë jam vajza perfekte, por kam lejuar një njeri të shtypi dhe të ndrydhë ndjenjat e mia dhe të më preki me dorë. Por unë jetoj për ty. E të dua shumë. Jola, e di pse ky është programi më i bukur që unë kam bërë ndonjëherë. Është për faktin se ky mbas është i vetmi program në televizion që ti ke të bësh me ca njerëz që mendon se i nje dhe këtu nje vërtet se kush janë, se çfarë bëjnë, se çfarë kanë kaluar. Dhe për këtë realisht jam shumë i gëzuar që të kam njohur, vërtet. Dhe uroj shumë që kjo eksperiencë të ketë ndihmuar ty që të njohësh veten, të njohësh vlerat e vetes tënde, të kuptosh se sa e bukur je, se sa forcë ke dhe se sa nuk të duhet asnjë njeri që mund të japi atë që mendon se ka rëndësi. Le dion sa e vështirë që nga të përballesh me jetën tënde. Se kur sheh jetën e dikujt dhe ndjen dëmshuri, kur sheh tënden, do më thënë që nga të trazo ka shpirtin. E dik. Më falni se nuk e kam të mundur të mos prekem. Jo, na fal ti neve. Ne po qajmë të gjithë këtu në studio që ta dish. Dhe sot është hera e parë që vesh një xhaketë që s'ka atë shamin këtu te xhepi. Se zakonisht ka një shamin këtu te xhepi. Ti e di sidoqoftë që më thonë na ke thënë kur ke hyrë aty brënda që mami Fatmira nuk do vinte kur në program.
Apo jo? Okej, okay, si fillim, Eja me mua në dhomën e surprizave, por dil nga koridori, pra nga gjyria e jashtme e dere surprizave. Fli, ka sjell fli, skardo le dio. Që shkruan aty na i lexo dhe ne? Ajla, dirë katër meset e mia. O Lushi, Halla dhe Tezi jam e mirë në botë. Ne jemi shumë krenare për ty, të duham shumë, jepi forca, të uroj fitore, dje më e mira. Nga katër meset që të duham shumë. Verori. Ka të më verore. O Lidion. Flinta ka bërë mami. E, këtë doja të thoi. Po, po pse nuk e kupton nga era? Këtë doja të thoi, ka si, më ka thënë që do ju sjell fli nëse unë do vija në program. Unë jam gati që të futem në shtëpinë e vllajit madh sot, vetëm për të ngrënë një copë fli nga dora e mamit tënd. O, oh, zotë, mban era nën. E di. Dhe po, aty ka dhe, ka dhe raki, e mban mend kur... Me babin. Po. Ullë është akëm kryq, edhe vinin shokët e ti, më linin atë 5.000 lekshin, unë mërja 5.000 lekshin dhe ika. Se si të mille dian, doja ambelsira qokolata, se s'ma... Atere, i të pak raki në gotë, për ty dhe për babin, Ullë. Edhe kujtoj e këshumë me shien që a i të kalën. Ne bënim vetë se kemi vreshta që mami ka këthyrë në kopsht tani. Aha. Për babë. Në zërë sa në tjë. Eriola! Pa lëvizur nga aty, dikush ka ardhur dhe do hy tani aty brënda. Lola, mami këma për ti, kam ndryshu për ti. Se meriton, Lola. A se meriton? Edhe korabi, vlau jo, të ka thënë punë t'ish lollën balë për mu, edhe ri ashtu si që kemë. Falë për që. Vëjmër. Eriola, si që shikon, mami është veshur me të bardha sot, jo me të zeza. Të shëndetje në do. Të shëndetje, zonja Fatmira. Po në gjëmë të ndilë dhe mra vendi. Unë e di që ju e kishit shumë të vështirë që të vinit këtu, sepse e di, e kuptoj sikletin e mamës edhe televizionit, po ju falenderojmë shumë se ja u garantoj që e keni gëzuar Eriolën më shumë se sa kur. Shumë falenderoj televizionin të qenur që nga mundëson mundësi dhe nga bjene pak një tonë. Dhe falenderoj produksionin që oj pandashmë si gjithmonë, falenderoj Arbër Hajdarin dhe oj në bijaj, që është jam bitor tjeti. Ua, falenderi të. Si mas të ndryshoj për Eriolën, më shikë. Të gjithë janë mirë, të gjithë bëjnë të falja, të duan shumë. Ti e princesh, unë sa këmë thënë kur, e bon e vini me thënë, këtu, mes të në popullu. Le dionë
nuk i lav droj fëmijët e mi kur, po i kam gjithë mirë. E di, i ke të mirë. Do bëni falënderim djalit tim që çdo mundësi që ka pas Eriola është i pandashëm dhe kur nuk bën. Nuk do ka ndaluar Ledion edhe... Aj do ishte në vendin tim tu, me gjithë nusën e ti, i kom të mrekullushëm, le motrat se motrat e dhe. Dhe i patsh me jetë, mami Fatmira, ta njën. Për që apore fort e Riolën... Mbahe mund që kam fort, po me këtë që mbëtësë. Për që apore fort, ooo... Dhe Eriola... Mi puqë gocat... Për që apore dhe njerë mami dhe duhet të kthesh brënda. O Ledion të bekov të zotë. Hes, ashtu si që të hec, do heci, bo në fort, i lakë të bagë të një një të vëtëm. Vetëm qesh, vetëm qesh. Kësh njeri ju në botë që preket më shumë. Mra, Ledion ka mërzit kur qave hiku. Duhet bëtë e fort ati nuk janë fut me borë. Janë e mutë. Nuk janë fut mu zonë. Të qeshet, këdojet, këcej. Më do zihemi pak. Nuk jeja jërë lolla që një jashtë. Kure shikon nga televizorja, shu duket. I falenderoj gjithë banorët brenda. Janë shumë të mirë gjithë. Falenderit shumë. E lolla të lutën, duhet të këthehe. Shumë falemë. Ore, më thajnë për dhëmbë me vëkeq për Silvin. Me vëkeq si se taku. Le shkuesino ma. Jo shkuesino. Hajtë respektoj ty, Lola. Po, pra, ha. Ha, mi zonja Fatmira, po kur i thore, unë s'më t'i gjonte. Po zemrës s'ke qajmë. Atere, Eriola duhet të kthesh në shtëpi, të gjitha gatimet e mamit do të mund t'i merë një pastaj. Mamin lëre aty se do vita marri vlaj madhë. Hes, gjithë këtë këtë për vajza për gjithë, hajde, shumë e mirje. Vashdo ashtu? Një riskë. Ua, këna të plove. Më nërën të ndë. Letërën dhe rërët. Do kesh mundësin t'i marrësh pastaj të gjitha, Eriola, pa më ratë. Në shopë një për... Se mojë të zimë! Se mojë, mësë në këpër në këpër. Edhe mojë, që këtë lutën të shëra, mami në shëra. Ojo, kam zemë. E kështë një gjurë mami zi, në? Shpirë. Ua, kërë kam ta me të bardha, për këtë. Ojo. Në shëpë mërë të kam të kërë. O, zemë. Adër të të. Dëjë të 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 zemë. O, sa kemë të në shëpë. Ma nuk e di, më të dalë të anë, nuk do gjithë tjetër, vi që pash. Mikrofonin ndezur, besoj po? Ndezur, Egla, po. Ja të kemi vetëm, zoti Daskal. Egla, ky është një moment... me të cilin duhet të përbalesh, është një vendim që duhet të marrësh. Ti ke qenë afër ish çiftit, duhet të thënë tani më, Heidi dhe Romeo. Po që ka vënë bazë që do bëhen prap çift. Që ke bravo, që ke vënë bazë që do bëhen prap çift, por njëkohësisht edhe që, do me thënë, edhe ndo një herë që beson, ke dashuria të redhe ndo një herë që, si me thënë... Sot i kam thënë Romeo, nuk ju besoj. Po. Edhe Julit paka shumë një gjithë të njash me digjova sot, po si do qoftë ke qenë afer kur ata kanë qenë të lënduar dhe ku nevoja ka qenë më e madhe dhe në një kuptim je munduar të bësh, le themi, motrën e madhe ose shoqen e ngusht për t'i dhënë një loj drite në fund të tunelit kur asë njëri prej të dyve nuk arrinin të shihnin drit në fund të tunelit, apo jo?
jam përpjekur me dashamirësi, po. Okej. Dhe në këto momente, vllai madh, duke ditur që ti ke qenë afër të dyve, dhe... Faster, le diom faster, se po më pulcet zemra. E, vllai madh është slower, është me teke, jo me dopjo. Mësohu. Po që kam suar dhe unë dje që do me thonë teke. Dëgjo, realisht, për të mos dalë nga tema, po kjo puna e tekeve na kapit gjithë në surpriz, do me dhe në duhet të rimësojmë gjuhën nga e para, po gjithë shumë e bukur. Fantastikisht e shpjegimi i ullit i tekeve, pa hajtë më. Dhe po thoja, duke qënë se ti i nje më mirë nga pjesa tjetër e shtëpis dhe ke folur më shumë me ta nga pjesa tjetër e shtëpis, vllai madh ka vendosur që të të japë ty këtë zgjedhje. Duke faktorizuar nevojën e të dyve edhe mbas kësaj dite të ngarkuar dhe mbas një fundjave po aq të ngarkuar, nevojën e së cilit për të folur me maman për katse. Pra, vllai madh të kërkon ty të zgjedhësh nëse e ka më të nevojshme që Heidi të marrë një telefonat nga e ëma, apo që Romeo të marrë një telefonat nga e ëma. Po të lë të mendohesh pak? O, Ledion. Po të lë të mendohesh pak, do kthehem këtu për pak. Ndërkohë, do doja që deri në këto momente na ka parë edhe Romeo dhe Heidi, na ka parë dhoma i gjumit, nga ky çast mbrapa nuk duhet të na shohin, do t'u vi surprizë zgjedhja e Eglës. Shkojmë sërish tek Egla. Jam me ty prap. Tani, e di qa? Dhe e bëri shumë të letë. E di që Romeo është shumë emocional, shumë emocional, dhe do kishte nevoj më tepër se për një telefonat nga mamaja, për një këshill nga mamaja. Okej. Por e di që edhe nuk do bënd të shumë fajde për Romeon, tani si tani. Mendoj që Heidi duhet marrë një telefonat nga mamaja. Pra, Laila, mamaja e Heidit, duhet të marrë në telefon Heidin tani. Kjo është përgjigja jote përfundimtare, apo jo? Po. Okej, të falenderoj, Egla, duhet më presësh në dhomën e rrëfimit. Ndërkohë, ne shkojmë në living dhe ndjekim atë që do të ndodhë. Alo? Heidi? Hej, Heidi. Nuk dëgjohet, Grena. Nuk dëgjohet. Alo? Heidi, zemër. Ha, koma. Heidi, zemër. Me dëgjohet? Tani të dëgjohet shumë mirë, zemër. Si je? Si je ti dhe shpirë, të kam parë të qetësuar të ditë. Heidi, si je ti? Unë jam shumë mirë. A marë një Heidi të ka i kusjetë a fare. Dhe në shpirë. Jam mirë, jam mirë. Jo, okej. Po, jam shumë mirë, më beso, mos më mërzit. Okej. Jo, jo, jam mërzit parë të të kam pa. Mos qaj tani. Jo, nuk qaj, nuk qaj kur. Se tua të zdramatizoj qitën me kafi. Po, adim. Mos qaj, Heidi, zemër, një gjokëtu. Më të gjokë. Po. Ti e vajzë zgjuar, ti e vajzë intuitive. Ty intuita do të qoj të ke vërteta, gjithmonë. Po. Gjithë më rrje qëtë zemër. Ne të shojnë gjatë gjithë kohës dhe jemi shumë shumë të lumëtur për ty që po e kalon mirë me ullje dhe ngritjes. Së është normali që ke ullje dhe ngritjes e kjo eksperiencë nuk është e tjeshtë. Kuptam? Pa. Dhe unë e kuptoj që ne të shojnë po ti nuk nga shikam. Pa. Dhe prandaj kjo është edhe më e vështirë për ty zemër. Pa. Kjo eksperiencë do të bëjmë të forë të rritesh. No. Të dua shumë. Nuk...
shumë mirë. Heidi. Po, Ledion, faleminderit, Egla. Më vjen keq, kozgjatja e telefonatës duhet të ishte e shkurtër, sidoqoftë uroj të kesh marrë nga mami jot mesazhin më të bukur. Atë që të nevojitet, se kjo është e rëndësishme. Po. Edhe ku të jun? Uroj të jesh më i qetë. Jam më i qetë, po. Vetëm ti qetësoj ura ta dhe unë jam mirë, me vërte, jam shumë mirë dhe më shrikëthi busqeshja dhe jam mirë, më përqenë. Okay. Bukur. Romeo. Po. Po. Më kënë ke që Egla zgjodhi Heidi në këtë pike, di që do doje shumë të flisje... Jo, për para Heidit nuk do doja dhe po i thoja dhe këtu që... duhet të flasësht ti, nuk është me dëshirë kjo punë, duhet të flasësht ti, Heidi e kishtë nevojshme, duhet të flisë të Heidi dhe ashtu ndodhi. Si do që ofë mami jotë është duke të ndjekur, si që të ndjekë gjdo ditë dhe gjdo mbrëmje, nëse ke diçka për t'i thënë, sepse ishte gjithashtu gati mami Lela për të bërë telefonatën, shu që... Zëra se kemi folë, shpirt, dua shumë. Ma put babin, dhe të zuar. Okej, juftoj të ktheheni të gjithë në living. Të gjithë banorët që janë tek dhoma e gjumit të kthehen në dhomën e ndjenjes, po ashtu edhe Egla që është në dhomën e rrëfimit, duhet të kthehet në living. Të betojmë është okej. Ajo është e qëtë. Ajo është e qëtë. Po, i shumë. Unë e pa që ishte e qëtë. E të gjojë dhe ndjeva që ishte e qëtë. Ti është që është më së të vërzitës. Okej? Po. Okej? Po. Falim dhejërit, Egla. Mami zemë, ku ishte mama? Ishte e mja. Që këtë vitet. E një vajtës. Kjo ishte. Jo, në qajtë. Po. Së më zhjitë. A gjo ime. Po ime që fore dhe më dhe. Po, ishte më të nevojshme. Volë me një gjuzë, anë? Ha. A buku. Buku. U knaqa. Një që në tweetën tënë. Nëse je emocionuar dhe se mba mend mesajë. E mani mend ju të dha? Dhe jam sërish me ju dhe është momenti për të mbyllur zyrtarisht televotimin për liderin. I kemi gati zarfin, e mirë presim në studio me një duar trokitje, ju lutëm. Se gjetëm. Publiku ka vendosur që lideri i shtëpis të jetë Romeo. Automatikisht, Juli është po ashtu lider në bashkëqeverisjen e tyre. Romeo dhe Juli, ju lutem e jeni në dhomën e rrëfimit. E jeni në dhomën e rrëfimit. Hajde zëmrajmë. Ju dua. Ju dua. Ju dua. Edhe din për ça. He! He, qifti! Qifti, falenderit, falenderit. Ato përqafime që i kena bërë ne herë. Pa, pa. Unë duha të them dy fjallë, falenderit shumë publikot, ju duha shumë. Ju duha për e vërteti, ju duha shumë, ju duha për e vërteti, falenderit shumë. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Atere, Romeo dhe Juli, juve
si detyrë të parë në bashkëqeverisjen tuaj brenda shtëpisë vllajt të madh, keni që të bëni tukput kopsa, a? Mos... Dgjoj. Ça të bë pushteti, na? Dgjoj, nuk e faj Juli sepse un u bën e disa ta javë që nuk mbërthej më xhaketën nga frika se mos ia plas Arber Hajdarit në kops. Kështu që mos e vrit mendjen. Janë gjëra që ndodhin. Po mundohemi me u dobcu këtu, po Ke shok, ke shok. Edhe pa buxhet po shnoshemi, ha. Detyra juaj, po thoja, është që të nominoni. Se cili prej jush do të thot një emër, një arsye. Automatikisht, personi që çoni në televotim, njësoj si që ndodhi me përzjedhjen e liderit, do të marrë me vete edhe gjysmën tjetër të çiftit. Më kuptoni që apo them? Okej, okay, dy që do më thëmë. Pra, fjalla vjen. Juve përzgjidhni po pra, për të quar orin, po automatikisht shkon dhe arbri. Arbri. Tani duhet kujtojmë me kjanë çiftet. Në total, do jenë 4 banorë që shkojnë në televotim, se cili prej jush do të japi vetëm një emër dhe një arsye. Dy të tjerët shkojnë sepse janë pjesë e lojës. Si pasoj, po themi. Po ju rikujtoj edhe një herë çiftet. Po. Egla dhe Meritoni. Rike dhe Vesa. Ilnisa dhe Sara. Jetmiri dhe Heidi. Julia dhe Lediona. Roza dhe Francesca. Dhe Eriola që nuk është çift. Në rastin e Eriolës shkon vetëm Eriola. Romeo, po e nis me ty. Një emër, një arsye. Roza me kishte? Me Francesca. Roza Francesca. Roza, pra ti nominon Rozën për arsye? Për arsye sepse dua të shoh Francescën jashtë. Amanet i bardhit. Duhet ta konfirmoj me vllajën e madh nëse kjo gjë jam. Ose është intrigante edhe bën vetëm spica. Okej, më thonë që është okay. Okej, jam dakord. Juli, një emër dhe një arsye. Sara ishte me Ilnisën, apo jo? Po. Okej, po nominoj Sarën. Sara dhe Ilnisa. Sarën për arsye? Për arsye se s'ka mas një... Do në besoj ka qenë me pushime këto ditë dhe nuk ka shkaktuar asgjë në shtëpi dhe nuk e shof. Pra nuk ke një lloj lidhje me, nuk e shikon pjesë të shtëpisë. Okej. I morëm, faleminderit, mund të ktheheni në living edhe qeverisje të mbarë. Hajde do ta shohim koalicionin. Koalicioni suksesshëm. Qoftë koalicioni suksesshëm. Koalicioni fitues. Jam sërish me ju, gati për t'ju konfirmuar zyrtarisht ku shkon në televotim për të shtunën, siç edhe kuptuat nga përzgjedhja e dy liderve. Në televotim shkojnë Roza, Francesca, Sara dhe Ilnisa. Njëra prej tyre do të lërë shtëpinë të shtunën. Në këto çaste, unë hap zyrtarisht televotimin. Votoni për kë doni të shpëtoni nga vajzat, duke votuar nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe kudo tjetër ku ka shqiptar në të gjithë rruzullin. Ju mendoni se zgjedhjet tuaja përfunduan këtu, por jo. Të tjera zgjedhje vijojnë pas një shkëputje shumë të shkurtër. Qëndroni me ne. Miqtë e mi, do të doja tani që dy liderat, Romeo dhe Juli, të vendosen përpara video wallit. Okej, që nga me të futur. Që nga me të futur. Sepse është momenti për
ngjarjen e parë në bashkëqeverisjen tuaj. Okay. Atëre, të dashur pjestar të tjerë të shtëpisë së vllajt të madh. Kjo është koha që shtëpia të ndahet në dy grupime. Secili prej jush, i thirrur nga unë, do të zgjedh nëse do të shkoj me liderin Romeo apo do të shkoj me liderin Juli. Fillojmë me Eriolën. Eriola, kë zgjedh ti? Julin. Julin, shko tek Juli, të lutem. Ilnisa. Romeo. Shko tek Romeo. Dhe bre zgjedhin e duhet. Ilnisa zgjedh Romeo. Okej, okay, meriton. Në ashtu kështu, s'kam i kry detyra të shtëpisë për asnjënin. Duhet të zgjedhësh se s'bën dikë. Tek Romeo. Okej, okay, Egla. Juli. Francesca. Juli. Sa do që zihemi, duhemi, praf. Roza. Juli. Rike. Nuk rrin grup me Ilnisën dhe zgjedh Julin. Vesa? Një për Romin. Një të dhonë. Vesa shkon gjithashtu tek Juli. Julia? Romeo. Julia shkon tek Romeo. Më falë një asë. Ediona? Juli. Jetë mirë? Romeo. Romeo, po. Heidi? Romeo. Romeo. Dhe Sara? Romeo. Romeo. Atëhere, jemi të ndarë 8 në grupin e Julit dhe 7 në grupin e Romeos. Juli ka Francescën, Rozën, Eglën, Riken, Vesën, Eriolën, Ledionën, ndërsa Romeo ka Ilnisa, Meritonin, Julian. Ju lutem regjia, më jepni edhe një herë Romeon. Julian, Jetmirin, Heidin dhe Sarën. Vllajma, do t'ju informoj se çfarë do të ndodhë në ditët në vazhdim me të dyja skuadrat. Falni se më bë zëri si me vokoder, po orë vonë është. Atëherë edhe një herë, vllai madh do t'ju informoj se çfarë do të ndodhi me ju në ditët që vijnë, duke nisur nga nesër herët në mëngjes. Ledion, mund të them vetëm diçka? Se mos do ndonjëri nga ju që të kaloj këtej. Hajde. Kaç kisha vazhdo. Me këtë rast kuptuam pak a shumë edhe se si janë grupimet që në këto 59 ditë nuk i keni thënë kurr me zë të lartë, por më në fund, në një sens, i kuptuam. Se besoj që është grupim. Se besoni, prapë. Ju jeni natyra mos besuse, jeni natyra mos besuse. Individual, nuk jemi grup. Po lërni të bëjë spektakel. Tani, të dyja grupet, si që janë, do të dali në obor, sepse është momenti i shumë pritu. Do hamë. Do hamë. Do hani dhe do pini, sepse Darka sot mundësohet nga Uma Food and Drinks. Me një shtëpi të dytë tani në zemër të qytetit bregjetar të Durrësit, aty ku mund të festoni gëzimet tuaja familjare, të shironi fundjavën e shumë pritur, dhe mund të zhvilloni takimet e rëndësishme gjatë një dite pune, duke shijuar menun autentike italiane në një ambient të ngrohtë familjar. Uma Food and Drinks është kujdesur që gjithë atmosferën të sjellë dhe brënda shtëpisë vllajit të madh, kështu që shijojeni dhe bëfshi qef, na dhuroni momentet bukura, ju duam shumë, ju duam shumë, ju përqafojmë nga studio. Love you.
mbyllim lidhen në shtëpin, aty ka peshk e gjëra, po unë nuk e di pse që kur transmetuam klipin e parë, ka gjithë natën që më hajnë qofte. I qik fli. Qofte, mërë qofte, ore qofte. Unë duha fli. Shohim, shohim se çfarë do të na rezervoj kjo natë që sapo ka nisur ose ky mëngjes i ri. Do doja t'ju thoja gjithashtu që të shtunën, përveç një takimi të radhës, do të kemi prezencën e njeriu që e keni komentuar shumë si kura do hy, ku do hy, si do hy. Jam duke folur për fituesin e edicionit të shkuar Luiz Eilit, i cili do të na shoqëroj të gjithë episodin e arqëm, të shtunën në orë 21. Gjithashtu do doja t'ju kujtoja se çdo ditë në orë 20 në Top Albania Radio me Elona Durojin, Sheun dhe Albana Ruçin është Big Brother Radio për të rejat më të fundit, sa aty ishte deklarata e Sarës që kishte shkuar tek te ëma e Bardhit dhe tjera me radhë. Edhe, shiko, e rëndësishme është që të jenë bashkë. Do kemi dhe gjithashtu Bardhin në studio për të folur një çik më gjatë me të, për të sqaruar. Pra, do kemi vetëm njerëz të dekoloruar. Të shtunën. Të shtunën. Do ham hamburger për para, në qofte. Do të mbyll me këtë. Të gjithë ne do të vuajmë me do e mos këtë në jetë. Ose të jetojmë, ose të pendohemi. Zgjidhni ju se për çfarë do të jetoni apo do të pendoheni. Natën e mirë, të paqet.